këtu në studio. Faleminderit shumë që keni ardhur. Uroj që ju kemi të panumërt si çdo të shtunë dhe të martë në Top Channel. Faleminderit shumë që jeni bërë pjesë e këtij programi, i cili me sa duket është i vetmi program i cili mbledh shqiptarët kudo ndodhen. Mirëmbrëma Arber Hajdarit, Orin e Bijajt, mirë se erdhët. Mirëmbrëma i banorëve, Alfi Orvin, mirë se erdhët. Besoj i jeni kthyer natyrshëm të përditshmeve tuaja. Alfi, o pash që i ishe kthyer guzhinës se ç'po bëje sa ravioli aty në Insta. Në punë direkte. Zot, unë kam kohë që nuk ha, se po të ha, i aplas kopsa Arbrit kështu, këdao. Atëre, sonte, në atë shtëpi e cila duket sikur nuk gjen paqe, por që përveç herëve ka edhe shumë momente të bukura edhe për të qeshur, shumë gjëra për të trajtuar. Si fillim nuk largohet një, por siç e keni marrë vesh nga hyrja e zarfit të zi, brenda episodit të sotëm do të largohen dy banor nga ajo shtëpi. Dhe po ashtu dy surpriza për dy nga yjet aty brenda, se kush janë do ta zbuloni vetëm pas pak, kështu që vazhdoni të qëndroni me ne dhe vazhdoni të votoni. Televotimi që është i hapur që prej të martës në televotim janë Fationi, Gabriele, Sara, Meritoni, Meri, Juliani dhe Ilnisa. Votoni, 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 sepse kanë ngelur vetëm shumë pak kohë dhe njëri prej këtyre shtatë që sapo përmenda do të largohet pas pak nga shtëpia e Big Brother dhe këtë e vendosni vetëm ju. Po si fillim shkojmë dhe i themi mirëmbrëma atyre që janë duke na pritur. Ju lutem më mundsoni lidhjen. Hey, yeah. Hey. Mirëmbrëma. Ndjejeni pak të ngrohtësinë e Duart Trokidhjes që vjen nga studio, ndjejeni pak. A, pa, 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 yje edhe sonte. Sidomos vajzat, vajzat që nga kam bërë lamburitëse, lamburitëse. Kjo edhe falë kujdesit që Rezi ka të reguar për ju sonte. Pa, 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 pa. Rike! Shoj që pas ke shtuar ca fije fildishi. Da. Asa të bukura. Faleminderit. Të shkojnë shumë. Gazi i ti ndonjë fije, jo, ha? Ja, lash rikes. Në këto momente, mbyllim zyrtarisht televotimin. Atëherë, Elisi, më vjen mirë që e nise me debatin që ti krijove me Romeon, që... Në duke ishte një lojë e ju të dyve për të zgjuar pak shtëpinë e cila juve ju duk si kur kishte rënë në gjumë, një lojë e cila nuk pati vetëm rezultate të qeshurash për kundrasi. E shohim bashkë në klip. Bëm një diskutim me Kurso, që ore po që ku bëjmë një lojë, si kur ne dy zjemi, se shtëpia është në gjumë. Po pas ke marrë po çat ka një moment. Ti përfiton nga miri. Unë sipas meje, po. Se? Ti një sa e fryn, ti e shef miri në agravuar dhe përfiton gjoja duke i thonë se ka bënë atë. Edhe këta liderët po përpiqen të mbrojnë ato alatet e tyre që janë në nomini dhe kanë filluar të ngacmohen me ne pjesëtar të tjerë që nuk kanë alat me asnjë. I ke qenë në nizmin e Ervinit. Iku Ervini e zën me Ervinin, i e futur në nizmin e këtij. Ky tash i po të përdor kundër meje, se ka ndalë me idenë që unë provokoj. Po ti isha provokuar, i thash tash më isha bërë një nga ato që ke futur ti. Nuk dua të them një fjalë haremin tënë, se mos duket si shpreje e keqe, por nuk jam. Kjo do të thot që unë nuk jam aj debile sa të provokoj. Po duke vendu e qishi da që paf, paf. Ka, një basi si Donald. Ka. Si e? Qalini ka. Rishi këshu. Ma. Lisi ishte gabim i ma. Qe gabim i? Edhe po ndam pika, ti do më prekësh për Donin, unë do të prekë për babi. Qa ma përmëndonin? Për qa ma përmëndonin? Po më niku pra të thash, më fali ishin e pas si teknik. Si më fali dhe thua atë tjetër në... I vetë ishin dhe i babaj të tja frisha unë, i vetë. Ose pa Roma. Jetë të gjili mbuluar, vetë të gjili mbuluar. Ja, po këto jam maru më burë, po ti futesh, a ti që i bënë këtyra, po jo. I bënë lëmë shelip.
Kjo është shumë e poshtë. U prekën më shumë ata për Donaldin dhe për babin Elisin, se që prekëm ne të dy. Nuk përdori babi, a i përdori Donaldin. Ku është Romeo tani, për betullat edhe në lëvaj në ligjë. Unë mendoj se nuk është e drejtë që mund dridhet mjekra duke qarë për tjatin e sëmur të Elisit aty dhe unë e shof këtë gjë që e përdorin për loj, nuk ja lejoj që ta përdorin për loj. Po dhe më shumë t'i baba im se unë që e përdora në loj. Duan të faktorizojnë kot nga hiqi. Dhe s'të duket arme ullët të përdorë shprindri nga ti për loj. Ma e kam rënda akord në këto, që do të përfitosht të jetë. Romeo thot unë luaj drejt, po jo, sot luajt i pisët. Dhe që këtë unë ty të bëvizën, me si që unë preke. Do të fëllën në për debatit si dakoj? Romeo, s'kam gjinë më umarë me ty, po ikës e dim gjithë se me qa me rështi për të një. Se filloj të përmënte, unë e dime kë ke qënë i lidur tia si i ke përdojnë femra ti. Nuk është normalë. Më li si këtu, ble. Me kë merem unë jashtë, me kë jam gritë, moj. Me kë merem unë. Pia të ujë, spirti, qaj të krevati dhe ikë në spikë. Të bëjti, hajde, opa. Ajde, opa! Donaldi me Angel Shkirën, këtë herë ishte Romeo Erjola Doçi, versionit 2.0. Mos u merë me kopshtin zoologjik, se ti je i pari kopshtin zoologjik, po je kotele. Që kur e kam parë në ditën një që ka hy këtu, ose flirton me goca, ose tenton t'i këbëj shoqe që të mos i këthehen, sepse ka frik nga femrat, ka frik forcën time të argumentit. Pa pik baze, pa pik argumenti, kash. Dua të flasë. Po, Arike, Arike. Jo, Arike, bëj bisht. Bëj bisht. Ikën se ka frikt për balet me femra. Unë këtu kam ardhë për loj, nëse dikush ka ardhë të puthet, vazhdoj të puthet. Atëhere, Erjola, dua ta nisë me ty, ti e ke akuzuar Romeon si jo koherent, e ke akuzuar si një prej banorve që nuk ka argument ose forcë argumenti aty brënda dhe krijon alianca me vajzat, sepse nuk di të dëgjoj argumentet e tyre, jo, apo jo? Atëhere, jo, Romeon, të lutëm, Romeon, dua të dëgjoj Erjolën. Shumë pak kam për të thënë. Romeon, një moment. Dhe ma akuzoj sepse dinde si jam gritur unë edhe çfarë kam bërë unë për fare. Dakor, po të dëgjoj me Erjolën një. Një minutë. Së pari, dua të nisë me faktin që unë mendoj që Romeo, pika e ti më e fort dhe më e dobët, është qenia femërore. Aty jam shprehur kështu sepse janë dy arsyet. Fillimisht dua ta nis me faktin që unë këtij mendimi tim të sakt apo të gabuar për shumicën e njerëzve apo banorve i kam qëndruar deri në fund, sido që të jetë, sepse nuk shkova as të kërkoj falje, as të sqaroj dhe nuk kam dashur në asnjë moment. E dyta. E dyta, të lutem mos më ndërhyr. Si e saktë? Arsyeja pse kam ndërhyr, ju e keni parë shumë mirë dhe në prime që unë nuk ndërhyr në për debatet e tjerve për protagonizëm, por e kam bërë, si që është thash dhe të klipi, sepse jam prekur për pjesën që këta mund të përdorin vëlla motër, okej, dhe një shoqe një shok, po jo një prind, se unë u afektova nga që unë nuk e kam timat dhe nuk dua që dikush ta përdori dhe të fusi një prind në loj. Kjo është arsyeja. Nga tronë dhe po viktimizohesh. E treta, jo, nuk po viktimizohesh. Po të lutem, do flasësht të... Po mi më shumë mirë, ajde, vazhdo. Duke që ajo që thash unë është e sakë, ke frikë nga ajo që mund të mu dhe më ndërhyrë. Mirë qesh atëherë, mos më merë seriosisht. Dhe treta, Romeo është shprehur dhe ka dalë me shpat në dorë duke thënë që unë bëj një lojë të drejtë dhe ka akuzuar dhe ka thënë që unë nuk do bëja kur lojë të pisët. Dhe do vi një pik në lojë që të gjithë pa përjashtim edhe mund të bëjmë një lojë të pisët dhe ajo që a i bëri me Lisin për mua ishte një lojë e pisët. Pra ndaj, i qëndroj argumentit që thashë në fillim që Romeo... Nga unë ka frikë, forcën argumentit, faktin që i them gjërat të rotë, dhe e treta, dhe e treta femrat, dopsia e ti në këtë shtëpi janë femrat. Po, shumë mirë, a mund të flasun? Pa tjetër. Okej,
Eriola është e lezetshme. Për mendimin tim të ri tek e lezetshme, se me Eriolën nuk kemi. Çdo më thonë lezetshme. Është vajzë lezetshme, të bën për të qeshur, ka energji të mirë, është fani, e kupton, ka këto gjëra dhe unë mendoj se duhet të ri tek këto gjëra, jo tek argumenti. Se duhet të ri aty ku do ti. Mos futet tek argumenti se nuk mendoj se është pika saj më fort. Për me, këtu ka ardhur me disa koca që i men nga Google-i dhe nga Instagram-i, ka bërë copy-paste për jetë të brëmë. Ashtu, po ku i ka në Google-in të përpara, duket komplet shtirje, mua më duket komplet shtirje. Pa i ka... U preka Eriola tani nuk na i lejon Eriola në këtë gjënë tani, që jo lisi të përdor babane vetë. Jo Eriola. Nuk e lejoj, se u afektoka në prajë. Ajde, dani, pa, ajde, dani. Falenderit, falenderit. Falenderit, dhe i kam thënë 2-3 herë të tjera. Ta marrë në lisë, ka thëtë like. Dhe kam parë dhe herë të tjera në debate që këtu zihen për gjërat më qesarake, hund me njëra tjetrën vetëm të faktorizohen. Eriola nuk di çfarë do nga vetja, mo. Nuk di, nuk e merr njerëz seriozisht, e kuptoni? Nuk di or çfarë do nga vetja, ka probleme. Ka probleme janë reale këto, të më përmendi mua Eriola. Ka probleme je ti, si nuk më merr njerëz seriozisht. Zemra, mos ma thuaj si nuk më merr njerëz seriozisht. Çfarë do të thuash ti me këtë? Nuk të merr njerëz seriozisht. Fakti që kam batutë dhe ti aktor humori dhe s'ke gjithmonë batutës time, nuk do të thotë që s'më merr njerëz për seriozisht. Zemra ime mua, jo, thjesht jam e ngjirrur. Zemra ime mua mos më thuaj, kam thënë për ty jam Eriola, e mërmbyllur. Eriol, më dëgjon, në moment që unë bëj një loj me Lisin dhe bie dakord me Lisin që është loj pa qëllim, që është loj dhe mund të Romeo, po ki parasysh që loja është në kurrisë të tjerëve, se po si ki parasysh që loja është në një kuptim në kurrisë të tjerëve, të cilët bashkëtojnë me ty dhe do kenë një ndjesi për atë që dëgjoj Ledion, dua të them diçka. Shokët që ne kemi shok këtu brenda, që kemi, unë mendoj se kemi shok tamam, u mërzitën dhe kaq tham pse na i bot, kaq. Të tjerët doni vetëm të faktorizoheshin dhe kanë zgjedhur vetëm veten e tyre. Dhe unë me Lisin bëj pismend, pse nuk e mbajta këtë lojë dy ditë? Sepse filluan nxinin që të gjithë veten e tyre. E kuptoj, Arber. Unë nuk kam parë që të keqe nga loja, për sa kohë ka qenë një lojë e bërë midis Romeos dhe Lisit. Po, e folëm më përpara. Madje në një fjali, domethënë starti i kësaj loje ishte që Romeo mendonte që shtëpia është pak në gjumë. Unë mendoj që shtëpia është pak në gjumë, duke përfshirë këtu vetë Romeon. Dhe nuk shoh sens të keq, nuk është as ndaluar që brenda shtëpisë të bëhen lojra. Dhe madje nuk mendoj edhe që situata, duke përdorur me kuptimin e fjalës individ që ishin nga jashtë, agravoi. Ishte gatshmime normale brenda shtëpisë Big Brother përpara gimin e banorëve brenda shtëpisë. Pra ti, nuk e justifikon reagimin që Eriola pati për këtë lojë. Jo, mua më duk pak egzageruar. Po faco burr. Lëvizja e Eriolës, madje doja ta pyesja me çfarë merret Romeo, sepse në një moment ka thënë që e di unë me çfarë merresh. Dhe unë do doja po, sot ta po, e them unë. Në një mini diskutim që kam patur në dhëm të gjumit me Romeo, ishin disa banore, goca, vajza dhe gra që nuk e di me emër, nuk i mbaj mend, më kthehet dhe më thot pas debatit që ja se për mua flasin këto të hidhen këto, po normali thash se ti s'dita mbrosh vetën vetë, po të hidhen gocat e shtëpis. Dhe që nga aty, dhe normalisht edhe nga pjesa jashtë nuk mund ta mohoj, unë... Cila pjesë jashtë? Po i mbrosh, po i mbrosh. Cila pjesë jashtë? E mbron vetë vetën a i s'kimin e bëjta mbrojmë na. Një minuta përfundoj. Sa do përfundoj, sot ka marrë më të pjesë. Jo, dhe përfundoj, ke gabim. Kush janë gocat që ti mendon që janë në grupin e Romeos që mbrojnë Romeon? E dëgjova Riken që foli, po kush mendon se janë gocat e tjera? Po besoj është parë në lojën e parë që unë isha. Unë mendoj që në grupin e Romeos mund të konsideroj Vesën, Heidin, Riken, okay. Artën, shumë mirë. A mund t'ju pyes Vesa, Heidi, Rike, a ndjeni ju të përdorura nga Romeo në këtë pikë? Absolutisht jo. Biles, mund të thënë diçka që ka qenë Romeo gjithmonë që më ka mbrojtë mua në shumë situata. Edhe se cili ka gjërat e veta, nuk ka lidhje grup faret. Pra okay. Për veten time kam raport totalisht ndryshe. Lisi, nuk dua t'i futem shumë referencave që... Unë vetëm një, ga gjitha kjo, unë vetëm një gjë nuk kam kuptuar. Nuk kuptova këtë, dakor t'u përdor baba im aty. Po pse të gjithë ju kundërvu në Romeos dhe nuk më kundërvuan mua që përdora baba në ti? Kjo është në repis. Lisi,
këtë pyetje duhet t'ja bësh vetes i dashur, sepse kjo ka të bëjë më shumë me ty sesa me ata. Po pra, po, po. Nëse ti i thuaj që pse i kundërvjen Romeos dhe jo mua që isha jo, po aq pjesë e lojës, atëre i bie që respektin që ata kanë si lojtar për Romeon, me sa duket nuk e paskër kanë për ty. Po pra, kjo është e gjitha. Po kjo është e gjitha, qa reagimi të vjen ty të bësh mbas kësaj, se e shof që... Po e thash aty ke dhoma rëfimit, pra tashi do fillojmë të ta dredhimi qik, mos vetëm qeshim, të fillojmë dhe të lujmi qik. Të vëm që gregun, vëm që gregun. Aman të keqen, se ngele duke ju referuar... episodeve të edicioneve të kaluara. Po, Ori. Shumë e vërtet dhe madje mendoj që një nga hallet më të mëdha që ata kanë aty brenda janë edicionet e kaluara se janë marrë aq shumë me sa duket saqë s'po dalin dot e vetja vet. Fare zero kopje. Edhe të bëjnë lojën e tyre. Janë kopje. Origjinale, për të cilën jam e sigurt që publiku do të dojë më shumë. Nuk shoh asgjë shqetësuese te fakti që Romeo zgjodhi të provokojë me këtë lojë që bëri. Po nuk ishte provokim, a kemi një thirrje si lojë më. Nuk ishte provokim, dhe kur ka mbaruar loja, ne pam çfarë gjullurdi o bë. Dhe unë tani me Elisin bëhem pismënd, pse nuk e mbajta 2 ditë? O Romeo, Romeo, digja. Shqyqy, unë ta thash dhe natën që kaloj. Shqyqy që dole nga veshja e paqëruajtësit. Zotë shqyqy që provokove. Më vjen shumë mirë që me lojen që bëtë ju, kuptuat kë keni kundra, kë keni pro, kuptuat kush u prek dhe kush su prek, dhe për mua mund të ishte dhe çifti më i bukur nga gjithë çiftet që janë aty brenda, ti dhe Lisi. Patën për lojën e Big Brotherit. Fakti që Eriola është prekur nuk më duket aq shqetësues. Fakti që Eriola vën në diskutim atë që edhe disa të tjerë e kanë thënë. Se në të gjitha këto trillimet që bëjnë shumë kush për të ardhur te Prime me diskutime, kjo loja është më mirë. Por fakti që ajo vënë në diskutim, që ti ikën argumentit, kjo është një pyetje që gjithashtu vlen për ty. Ajo që nuk ka argument, s'ka që të ikë, se ka diferencë, nuk ka. Po të ketë, mund të ikë, por nuk ka. Romeo, një sekundë, Eriola, një sekundë. Romeo, që të ma kuptosh deri në fund. Nuk mbyllet çdo debat me o babo, babo, që ashtë ajo dhe yfy. Po se janë për yfy, fajtë e babe, se vjenë. Po se të nuk... Populizma të tia. A mu të në qa? Një pra, a mu të të në qa? Ore, e di ti se si e bën lojën të dhe bashkë me rionë në bashkë ma të yfy. Pari që ja bën të gveshi yfy. Dakor, do doja të pyesja pak në mes të ju të dyve aty është Roza, e cila gjithashtu ka debatuar me Romeon. Roza, ti mendon që Romeo i ikën argumentit? Po, me disa raste po, ka dhe raste të tjera që i ri përballë, si ta ketë vënën. Pra është me variante Romeo. Jo, nuk është koherent. A mund ta them unë? Me disa raste po. A mund ta them unë? Po më pëlqen, po më pëlqen që më pyeti mua, më fal. Por Ledion, po më pëlqen që tani po dalin të gjitha vazhavash që po provokojnë, të gjitha vazhavash po titullojnë falso, kështu që unë po kënaqë, unë jam tamam si të 14 vjeç dhëndër. Okej. Do Ledion, unë nuk i ki argumentave, po unë vendos me kë të flasë dhe të argjojt frymën. Mua nuk më duket, unë nuk e vlerësoj si një njeri që mund të argjojt frymën dhe t'imbu shmëndjen, kaq, edhe iki. Po me kë ja vlen të argjosh frymën në Romeo? Si? Me qënë se me Eriolën nuk ja vleka. Po se nuk ja vleno, me të tjere do e shofo, nuk ja vleno burë. Nuk ja vleno se shko që a thotë. Në momentin që flasim, me kë ja vlen si pas të jetë të argjosh frymën? Me gjithë të tjerët. Të gjithë pa përjashtim, vetëm Eriola Graciano. Po, është bën diferencë. Po pëse thuaj që ajo lojë o të sishte provokative, qa ishte ajo? Ishte lojë. Lojë për qëfar, për të arritur qëfar? Për të arritur të qesim, ola. Ja, kjo është një nga ato momente që tërhiqeshti. Sa jo ishte 100% lojë provokative. Dale, mo, dale, po. Ta një arbor, gjo, ta një arbor. O do mbash mendimin e parë, o do mbash mendimin e dytë. Për mendimin tim, në filip dhe ndryshë më duke. Isi, nuk ka nevoj të ngresh dore nëse du të ndërhysh, ndërhy i dashë. Jo, jo, një sekund se kam një pyetje. Jo, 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 Romeo, të lutem, më ndërë të drejtojnë programë. Po, pra, thash që ishte lojë dhe shumë i bërë që bërë, po lojë provokativë. Isi,
O Lisi, të lutëm Lisi se, se më përmëshqetson kjo gjëja, që je aty ngjitur Romeos, dhe Romeo ta bën me dorë dhe ti pushon, nuk e kuptoj se nuk e qeni Romeos. Po të lutëm tani, ki pak respekt për vetën tënde. Po le të shpërqeshim. Ka qenë thjesht për qeshur dhe nuk ka qenë për provokim. Lisi, pse fillove nga mua? Si agravoj, unë dhe Romeo kemi biseduar dhe kemi thënë, kemi bërë gabim. Që nuk e vazhduam. Pra, u kthy pa dashje në provokim. Nuk ka qenë ky që me video, i pra, nuk ka qenë ky lini biseda atje. Ka qenë për të për të qeshur. Vetëm një njerëz që Romeo ka po nuk ka qenë vëlla për provokim. Ka qenë me Julin. Po se më ndumo vëlla. Vetëm Juli me gjithë tjerë të shmang. Nuk e nuk e mendova se ta gjatë. Tashi që doli për provokim, pra e nxorrët ju. Ok, doja të dëgjoja pa Graciano. Ledion, nuk ishte shqetësimi që pse këta bën këtë lojën. Të pak të nga ana ime. Shqetësimi ishte aktrimi në nivellet më të larta të Romeos. Që do të thotë? Që do të thotë? Më shqetëson. Po më shqetëson. Aktor është Romeo. Ërsi ta gjykoj unë si kërcen Graciano. Ërsi ti si ti gjykoj si kërcen Graciano. Dgjoj. Ti se ti ten Graciano, mos sa bukur të sen. Se mos na kërcen nga muhabeti në muhabet. Se pse ti as le të merr. Ai shqetësohet se aktron tjetri. Ne nuk shqetësohemi kur kërcen. Po shohin se janë bërë 4-5 veta dhe me si menaxhon. Po duan të mposhtim ty se je i fuqishëm më burë. Kemi çfarë bëjmë. Ideja është këtu. Romeo e mban veten për të pastër këtu. Romeo e mban veten që është pa pik filtri. Romeo e mban veten që i mbulon të gjithë këtu, është baba i shtëpisë që kujdeset për gjithë secilin dhe i jep mesazhe të forta. Mos folni edhe më tjerë. Në këtë moment un kam të drejtën e botës, Juli ti tani un po flas për ty apo për Romeo? Po më mos e fut gjithë shtëpinë. Po pastaj jam unë ai që. Po mos e fut gjithë shtëpinë, marr vë. Jam unë ai që do të jetë situata e tyre. Jam po flas për Romeo, nuk po flas për ty. Jam unë ai që do të jetë situata e tyre. Jam unë ai që flas ato që duhet. Jam unë ai që ndërhy ato që duhet dhe ja çfarë bën Juli. Atëre, një moment, sepse më intereson kjo, Graciano, më intereson... Respekt, se jam përra... Po mi, mos e thuj përveç Julit. Respekt, se më qave da unë në vetë. Gjithë, do të qave sa të përka... Respekt, po të kesh edukat, të kesh respekt, dhe të kesh dignitet kër komunikon. Atëre, tani, Redion, vjetë. Graciano, një moment, më qëndro pak tu, sepse... Duaj që të shikoni bashkë me Julin dhe me pjesën tjetër të shtëpisë, një klip i cili ju takon dhe lidhet pikërisht për këtë që po thoje Graciano. E shohim bashkë. Të lënë bështë atë dhe këshë mbajt një dy ditë që të shifë një mësa fytyra me. Nga më dhe di që është i sigurët këtu, për një farë kohë, ka një status. Njerës nga bravo të cilët ka një influencë të jertë sa konçme, dhe ka zjedur të bëjtë të rolit. Në ta e thuti më shkovat e njoni, shkovat e ti dhe me vrapë të marë cigare, me vrapë të bëjtë për që të situatën dhe ti të talë menere dhe asë nuk kuptohesh për këtë gjë. Pa jo, bras. Romeo Polos, dhe Polos fort, me qëtësi, nuk e ndërperës do të pat, nuk e hëndorin që avë qëto kujtë. Reagimi jo t'ishte jo original, Ku e diu që ti se bën gjithë kohës këtë gjënë? Edhe ku shkon i jetë kërë Almeas? Edhe ku shkon debata me Juli? Në që më futët si pyë ku do dhe godet gjithë shokët? Nuk preket aja, asë për mua asë për Lisi. A i do vetëm të dali vetë. Mos e zbut situatë. Qa situatë? Zero, mos e zbut. Mos e zbut. Qa kjo? Fare, se aktrimi jotë ishte nivellet më të lartë dhe më të frikshme. Dhe të komplimentoj për këtë, po jashtë jo këtu. Ta te me zemër. Ta te me zemër. Ta te me zemër. Ta nuk goditesh prime nga se ti e ke shok. Ta kemi qesë me njëri tjetrin, sa gjithë të rajtë të funim se kemi sotë në rezi. Dhe i pari njëri që qëllon e brënda i sa unë, ti ke ardhur matematik, plako, ti e matematik. Jam pa gjakollo, pa karaktero, nuk kanë. A i merë për si për të më dali kundur mua për loj dhe të në fund është mendimi im, mua. Kanë ca gjakë që nuk dua të shkele një komunikimi me vajza nda njëra tjetërës, unë e gjithon shumë. Kur e ke ngritë zërin e ke fotëm? Qithë në. Me Inisën, pse rren, kur është antifeministe? Kur kam metë me Inisën, mua më vëqen disa veqëri që ajo ka, për të nuk do të që mu nuk rritë. Si me lapë se letër ka ardhë
këtu të bo debat me se cilin, vesh për me pas vëmendje. U rri dhe i vërtetoj se si duhet tjetë gjëja, dhe si si... Shka, të do me bo këshiltore, të soje? Si zemra ime, unë e kuptoj që do të këshiltore. Dhe unë e ndi shumë keq, sepse ti në gjofte papa. Unë egzistoj, Graciano. Në gjofte tu, të ku erdhe tu, ti nuk kisha, as vetë besim nuk kisha. Êshtë në qetë, qikon ti, shpirt njeri u, qef, bën mua bet, vetë në kur shpërthejmë, pasaj pap kap një situatë më të vogël, pe ka snajperin pa plumë të pap, të nuk e kas me plumë. Ke shumë gabim. Kam një të shumë të ti. Ke najtë moj losh, vesh një përshafim në nxës Magedon, energjia shumë e mirë dhe vazhdoj që me ilnisën. I thot fjallët, i lëndon tjerët me fjallë, edhe pret që ne mos ja thojmë rapsht. Krem de la krem, ajo e madhja, pyka, kishte gjithë ditën kotë më sjaronte, më ka parë 100 herë në sy, në një debat me 3 veta, me 4, me 5, futet dhe Egle, që i kishte ngellë pishmon e Egles. Ti më kështë dhe një ide në njëri që kupton ironi sarkazmën, dhe një moment saktuar, si një njëri që shëndërojët parë syën, dhe mu nuk është mirë me ndërhyrë, të mardonje, që parë mardonje shmonë? Pa tjetër, ma... Po pisa me mikun tim nga në 30 vjeqarë. Egle ashtu është edhe ashtu do të apelojën. Se Egle është tendenciosë, ma tha mu, pa Egle është super tendenciosë. Mua, ti, ti, as kusht tjetër këtu, nuk më thënë do të edukatën, kështë probleme. Graciano, të ti qikundën në qikus si te kam duke provokuar, po provokime kështu mediokre, të ti vitë, pëse ma kele pjerë gjelbin, i, pëse ma kele pjerë gjelbin. Nuk jam dakord me atë dhe nuk më pëlqen. Kur ti flet me atë mënyrë. Po s'u bësha që ishte ke devat i imës do të. Po Juli ishte shisharat. Gazi, gazi me gazin po flas. Me gazin po flas. Gazi ti je. Nuk ka vet kontroll edhe për këtë mendoj shumë keq. Si një figurë si Juli me atë vet kontroll, mu se di si a do të çë Juli deri në fund. Po ka trapi ti. O ju, kush e mund të tregoj ti kush e mos i marr. Ku ti tregon? Po ti. Ku ti tregon? Ti po ti. Ku ti tregon? Ti, ti. Ti po çfarë do të tregoj? Unë do të tregoj. Çfarë do të? Ta tregoj mos i marr. Ma do të shohësh, mos i marr. Ma do tani. Po ti do me fola, apo do me bëj kaksteri? Ja do bëj kaksteri tu. Pse skapet me tjerë? Pse s'skap me tjetrin, me tjetrin, po them me këto që janë çikmo. Ku e gjeti mu marr direkt? Po vash avash më djal, po vash avash. Kaksera shihemi. Tani. Ma kam dy në mure vetë. Çfarë jetë, jetë u bë presion? Jo, jo. Jetë u bë presion. Po ku e peti presionin te unë që më trego këti mu jashtë? Po të më trego ke bodhe atë, bodhe këtë. Nëse do garve shpatë dorë, do përballet me shpatat tona pastaj. Respekti, meriton që jetën, meriton me respektat. Një minut, meriton. Qa të du ty po që e tregojnë? Të lutë, meriton, Juli. Ledion do doja të njësë shumë me rrasë. I thash kakstera, thash du këtu i thash. E, është kakstera, du këtu i thash. Që të sohunin. Ore njëri, me kakstera thash du këtu. Një moment. Juli, meriton. Juli, meriton. A është ma kërsnim, Gjaj. A është kërsnim? Meriton. E vendos gjëti. O meriton. E vendos tjetër kush. Juli. Tani, këtu të regojtë... Një moment, një moment, një moment. Do me thënë, që të respektojmë publikun që po na shë. E kuptoj që respekti ndaj meje nuk ekziston, sepse u bëhet disa ta herë. Unë nuk jam njeri që duat ju imponoj respekt juve, sepse nuk jam edukator qerdheje, as kopshti, bëni si të doni, ama ndaj ati publiku i cili rri pa gjumë për t'ju parë juve, ati publiku i cili voton për t'ju mbajtur juve brënda asaj shpia, ati publiku i cili paguan abonimin e Digitalbit për t'ju parë juve, ju lutem, kini respekt, dhe kjo është era e parë dhe e fundit që po ja u them. Nëse nuk keni respekt, është një derë aty jashtë, dilni, është e hapur. Atëre, rikthehemi në bisedë. Juli, në atë batutën e brëndshme të shtëpisë që ty Graciano të thot Gazi, ti i thua atë që e pam në klip. A është normale për ty kjo? U kthy dhe bëri një ha Gazi, ha Gazi. Përveç se disrespektoj mu, disrespektoj edhe Gazin. Do të më i gjujtë të hek gazi. Dgjoj presionin tënd. Pse është konotacion negativ për ty gazi? Dgjoj. Pse e përdor gazin ti për konotacion negativ? Sepse ju shoh si dy figura që bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Po shef ti më po ti s'di më po. Hek gazi, hek gazi. Unë kam emrin Juli. Unë do të ta them. Nëse të pëlqen emri Juli, thuaj profesor, thuaj diçka tjetër. Po gazi se kam. Gazi ka ai. Është e imja, do mbaj gjësi për çapo. Nëse kam me bokakseri në shtëpi, nuk e bën dot atë vëlla, kaq. Kjo është një ide. Hek gazi, hek gazi. Okej.
parë. O Juli, po ti a nuk bëre gangsterin kur i the ta tregoj unë? Jo, nuk bëre gangsterin, unë i ktheva. Jo që nuk bëre gangsterin, po bëri dhe kërcënusin. Dhe unë nuk e kam as natyrë, as edukat, as etik të bëj gangsterin. Mabri pak mikrofonin e arpin. Juli, o Juli. Edhe njerë, ky u futet në biseda pa lidhje. Sepse këtyre si interesojnë biseda që unë bëjë. O Juli, se e the... Ku e vlatësën pa është pa lidhje? Juli, o Juli, se e po e përsërisë që dhe tani, ma di edhe në klip, mu, do më thënë, në trurin tim, Graciano nuk plotëson, do më thënë, asë një kush për që në gangster. Pa pikrish, te i thashë. Pa kënë si përfiturohi unë gangsterat. Dhe dyta, që do më thënë ti, hajte nëse shofim jashtë, hajte një vlatë tani në studio. Bravo. Hajte një, ta shofim tash në studio. Pa ta u te i thashë. Qa ka jashtë, ta kuptojmë. Gangsterat të sta, te i thashë, baba. Po tani gjosh video, i thash këtu, gangsterlik nuk funksionon. Po kush ishin shenjat pra? Kush ishin shenjat që ai bëri gangsterin se s'pa shenjë gangsteri? Në fund të ditës, o Jul. Po po ta shoh të bash ka një çu. O gaz, o gaz, çfarë transformimi në Juli, kam një pyetje. Gazi, gazi, a është Do me thëmë, pse ti, Gazi është një mik yti aty brënda, nga aqë sa kemi ledzuar ne në këto 7 mbrëmje Big Brotheri dhe këto jatë qëndrimit aty, apo jo? Po, pse ti u bezdise kaj shumë, kur Graciano përmëndi, më falj, një mikun tënd, dhe të tha, apo flet Gazi, apo po flet Juli, pse bezdisesh? Se besoj, po ti thoshte Romeos dikush, apo flet Lisi, apo po flet Romeo, nuk e dija do bezdise kaj shumë. Një sekund, një sekund. Nuk e tha ashtu apo fleta e po flet kjo. Tha, hëmo Gazi, hë Gazi, hëmo Gazi. Ta shiveni mirë edhe ju, një sekondë do. Shiveni mirë. Dhe ky e tha për me konotacion pejorativ. E kuptova. A mund të mos qarosh edhe diçka tjetër Juli ti në dhomë të rrëfimit thua që Graciano në vend që të merret me mua që jam le të filloj me këto të tjerët që janë Dhe juve nuk më shihni, por një herë i ngrita duart lartë siç bëre ti në dhomë të rrëfimit dhe një herë i ula duart poshtë në dhomë të domethënë siç e bëre ti në dhomë të rrëfimit. Pra një herë i ngrita duart lartë dhe një herë poshtë. Po, pra, që do të thotë ti a mendon që Graciano nuk është niveli yt i lojtarit, ti e shikon veten superior? Jo, jo, nuk ka lidhje kjo. Këndysh ditën e parë e çon veten superior. Thash që kur ka ardhur, ka ardhur thash të sulmoj Dhe të sulmoj dy persona dhe e ka fillu atje me të dy persona, me mu dhe me atë njeriu, e ka fillu pse për tek, pse futër, pse në ignoroni, pse në kështu. Do të ta them sa herë që bezdisem, do të them mendimin tim sa herë që kam një mendim caktuar. Ore, dhati, a një arme të punë, a një arme të punë. Po pse për që ka marrë në ndërgur? Po pse se pranove, pra për që ka marrë? Ka marrë në ndërgur, kam një mendim edhe mbroj fort, të lutem, le dion që pëse mundem, për gjithë pjesën e klipit, si që po i shikon, edhe jam shumë faliminderit Zot, që këtu çdo gjë shikohet nga jashtë. Tani që të sot, që ke më rëmejë se ti e njëri, a i e pajtësor, a i e pajtësor, a i pozitiv, po ti e pajtësor, po ti e pajtësor, se sa pajtësor, pa tjetër, pa tjetër se kam edukat, kam respekt, nuk kem emocion kur fletë, nuk kem emocion kur fletë, nuk kem emocion, nuk e cikur fletë në poca, sepse ti je frikshëm. Ledion, a mu të qasë lutem. Ledion, që se unë për ngrinë zërin, po e ngrinë sepse kemi të bëjmë me dy potenciale të cilët pa u qjetë nuk flasin dot. Tani, përsa i përket pjesës e Romeos, unë e di dhe e di. Do me thënë, e pare njërë, unë shokin gusht me Romeon të asjarojmë të gjithë, unë nuk jam. Qa ke thë për para se të jini? Të lutem. Qa ke thë para se të jini? Të telefon për kafe? Qa ke thë në poleri të o, grazi? Jo, kemi dalë për dreka në jërë? Jo, ma të cuaj, më ku këse për gjithja. Grazi, për dreka, kemi dalë në jërë bashkë? Kur kemi kësue tendencing me tifi? Qa ke thë? Hajde futu, të futemi bashkë, se do bëjmë Erdhe tu i pari që mësumove, ke shëtë ti. Ta pranoha njërë të thash më falë sepse mund të kemë bërë. Herën e dytë, u fute ku dravajtë e këtua, herën e dytë. Dhe të tretën, je i frikshëm, ku ta di unë që po aktron ti. Po, tani. Po, plako, ti në zërin tënë, po ti në vete, o burë. Po, ti në vete se e përsi noterë, si ku po ledzon ligjet alumat, ti në vete. Po, se jam se kap gjak, ti s'ke gjak, je i bardhora. Më këte përgjitë, o Romeo, më këte përgjitë. Nuk e të pyet, o. Nuk po luar në një ligë, është la liga, jo. Për dalë, kemi dalë. Në telefon nuk flasim,
unë e quaj të njëjtën. Ah, po e paske me kështu. Okej. E paske me babo. Dua të dëgjoj pak. E paske kështu. Ti zemra ime ka. Çuna, dua të dëgjoj pak meritonin, meritonin. Se sukave me lisin. Meriton. Po babo se. Po babo, babo e pa bukur lëvizje. Babo. Meriton. Dhe ja, ja ku shitin. Meriton. Drago, pa meriton se të lutem. Po të dëgjoj, po të dëgjoj. Ku shpirti im? Po iko. Po na ja prandaj. Po na ja. Ik vozëm na. Edhe sa spëndesh, hajde babo. Hajde babo. Të dëgjoj meriton, po të dëgjoj. Po do. Po të dëgjoj, po. Ja. E pash që ngritë dorën disa herë. Po. Juli, po. Brand parë për shpall veten çdo ditë si superior edhe e ka e këta e ka theksuar. Okej. E dytë. A e ka me Romeo këtë? Asnjë Romeo për në krahasim me Graciano klas. Jo, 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 se kon krahasim me Graciano do. Po po pyet atë Leni çani bër faktorizojnë gjithë. Po ti gjo, pyet ja të gjithë ata ikën. Jepi babo babo ti çu Romeo. Po i ka Romeo. Ju lutem keni respekt për njëri tjetrin, dëgjojmë pak meritonin. Keni respekt se po flet ai, keni respekt. Pa panik, pa panik, pa panik. Romeo për mendimin tim nuk e ka, për ndryshe Romeo ka ndërhy edhe unë e kum ndërhy në shumë raste për mi që cu gjakrat, unë e kum po që kjo nuk funksionon kështu edhe ju më distancu i kum lanë që tjetë me zhvillu debatin. Romeo shumë i sinqert, unë e një Romeo në ma shumë se gjithë këto, sepse një jemi që 6 vjetë e ma shumë jashtë, plus kemi kalu momente shumë e shumë bashke në të ditë, kështu që Romeo është i njëti sinë shpe edhe jashtë, për mendimin tim kështu e një Romeon edhe jashtë edhe mbrenda. Dhe nuk faktorizohet për momentin dhe kjo është mendimi im personal. Dërsa Juli, Juli përveç që i një rand të tjeret jashtëzakonishëm, përveç që e qunë vetën superior, përveç që e bën një loj fake të cilin e ka të kopiu me mës të flasë emrin se ndoshtë ta zbën. Se mjef nga jashtë, po. A mjef nga jashtë? Mrena, po kjo nga jashtë i e kopi ova. A mjef nga jashtë? I e kopi e. A mjef ti mu e? Momentin e parë. Ti që po vitin televizor. Meriton. Lojën e, meriton, meriton, lojën e kujt po kopion Juli? Luizit mënohet me kopiu, po një Luizit ka po. Juli po kopion Luizin, po thua? Luizit mu faktorizu me një rrugë kështë tjerë. Ose një mendin që qasë me rritë zonë. Juli, në qasë se po ka për të pretendim është... Aje të disa persona. Dërsa edhe që kanë pengon mu të Juli, orë që në momentin që Gazi fillon shprejet diçka, fillon thot diçka shumë të mirë, se realisht Gazi e ka një diapazon tjarë zakon, që me dhe është knatësi për me ngu edhe humorin që e ka, këj vazhdo në gjuni mua betë, vëshë mi aje gazit mua betin me përfshi me marë vetë. Vashë e vërtet jo gaz? Po, mendimi e mërë. Gaz, vashë e vërtet jo? Leti gazit, nësë jam. Jo, ma jo, po në gazit. Se përfshë, po në e mërtim, ose ke fillu me fornë e mërgjithë. Leti gazit, së përfshë me fornë e mërgjithë. Gazit, të digjoj gazit. Jo, unë deshe vedo me i bëj pytje e Gracianit, që kush ishte arsye që ti i the Julit gaz, gaz? Do më thënë, du t'a di se nuk të pyta do t'a ty. Mora vesh, për s'te gjujta. E nash që ta gjoj. Po, ja t'argumentoj unë. Êshtë që unë t'u edhe ta kam thënë në përshpi, që edhe ma ke kundërshtuar, është që unë ju të dyve ju shof aleat. Dhe më duket her pasere, si kur flet Juli, flet gazi, ose e kundër ta. Asë një konotacion të kesh, asë për të fyër dikë, po thjeshtë, të njëjtin humor, të njëjtin vibe, të njëjtin logjik. Unë s'kam qenë aty. Shiko, unë s'kam qenë aty. Dhe shikoj që ndaç ti e pas ke pas shumë. Po ta kam thënë këtë. Mënyrën se ti ke thënë për mua, një sekond. Rënd. Tani Uli e pas ka pas të vështirë ta pranoj që unë nuk e kam thënë rënd, i kam thënë o gazi me idenë që ti flet si gazi, humori i gazit, tendenca gazit, dhe ti e di shumë mirë se unë ty ti kam thënë këtë gjë. Domethënë se ke pas pejorative, ke pas. Absolutisht jo, absolutisht jo. E kam gazi, domethënë tendenca gazit, provokimi i gazit. Vetëm është gjë që ti për mua je tendencioz dhe provokon, dhe unë ty ta kam thënë. Dhe këtë gjë e pash ti Uli. Vetëm është gjë që nuk e di pse ti duhet të japësh një definicion të tillë. Pa qenë akoma i njoftur me mua, se je shumë pak ditë që një vesh me mua. Unë flasë për ajtë sa kam njoftë, unë a i ndërhyri. Tani, surpriza me madhe, edhe me bukra në djesë gazi, të kërkoj në djesë. Se edhe le të kuptojnë qikë që unë e dhja këtë godisja. Unë ta kam thënë që loja jote dhe Julit mua nuk më pëlqenë. Po, dhe dhe këtë gjë tjetër që ta të gjojnë, dhe dhe këtë që unë isha i përgatitur që ti do më cilmojë fort e tjerë. Ja, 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 shisje përdojë, unë folem shumë sinceritet. Po, si përdojë, shumë sinceritet. Sot, mbas një bisede, të thash,
për ty, duke njohur jetën tënde tani, nuk ta përdor, pse ta përdor? Po se ta thash nga zemra, mos i trajto gjërat. Po pra, se kjo gazi, a ka një aleanc mes teje dhe Julit? Patjetër që po. Të garantoj që nuk ka aleanc, ka vetëm një gjë. Kto mbajnë njëri tjetrin, po ka aleanc. Mund ta le. Dëgjoni ti, do të shohim Julin. Vazhdo. Po një sekondë, mund ta them unë, se mbyti mua. Mund ta them unë. Shiko, të shpjegoj, ta vërtetoj pse nuk ka aleanc. Për shumë, Juli ka debat shumë të fort me Rozën, unë asë njësë të kanë dalë në kratë Julit. Unë kam pas debat me Ilnisën, Juli s'ka dalë në kratë tim kundër Ilnisës. Dhe, vetëm ajo që kemi ne për shumë, që do thoja unë që na përqenë të dyve me njëri tjetën, është hedhja batutave. Dhe pra ndar i thash gazi. Nuk është aleancë. E kuptova. Unë me Juli do jemë shumë fort, pa diskutim gjatë gjithë kohës dhe në konkurim shumë të fortë. E kuptova, Ori. Osa qef këtë debati sot, më pëlqen shumë edhe zonë shushu që Graciano ja doli të tërishit të gjithë e Gracka e vetë, do mos këta titanët e shtëpisë që finin gjumë. Dhe nuk me ndoj... U tjesë të pyta... Zgjoj nga gjumi Julin, më në fund e përshiu, zgjoj nga gjumi Romeon, zgjoj nga gjumi Meritonin, zgjoj nga gjumi Gazin... Pra kjo lojtari i dobët që është Graciano, qoj nga gjumi këta të fortët këta. Që ata i konsiderën si përfajsore, madje edhe unë nuk e kuptoj se si mund të pretendosh të përcaktosh dikujt tjetër moralin, edhe kjo vlen për Graciano, do me thënë s'më bën sens, se cili mërzitet dhe preket për gjërat e veta nuk ja imponon do të kërkuj. Por, si lojtar, derim tani, më vlen të paktën në këtë pik, që na i zgjoj nga gjumi punat edhe i përshiu në debat. Shiko, Ori, e di qa më shqetson Ori dhe pse bëjt të gjërë? Mundet Gracian të fjallon. Shiko, unë për vetën nuk ishe asë janë kesë dhe tani, vetëm thjesht deshe të di se s'kam qenë momentalisht, por në qovë se aji arrin të zgjoj nga gjumi, bravo i qovë të japi duar të kidje. Dhe tjetra është që unë kam qenja 3 ditë shumë pa qefë dhe përndaj mundet që edhe Graciano diku tjetë penetruar. Pa tjetër. Okej, doja të dëgjoja pak Vesën. Vesa. Me mendoj që Graciano ka ardhë me lapse me letër, se ka shifu gjëra nga jashtë dhe ju gjujtë me njerë. I derve të shpis, si që është Romeo, si që është Ulla, si që është Jumëni. Ledion, jo, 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 Olidion të lutem, Graciano është po protagonist duke u marrë me lidhje të shtëpisë që është Romeo. Dhe nuk i shko protagonizmi se po e merr me zonë. Nuk i shko. Nuk i shko se duhet ta marrë vetëm këtë. Dhe do të flasë vetëm këtë. Nuk ta, nuk e ato do të pjatë të sus për ty mos e marr. Nuk e për ty mua. Po nuk të shko, se ti shko nuk të rim, do mundohem. Do mundohem Romeo. Do të shko shumë. Nuk e mendoj se Romeo që mund t'ia dalë. Edhe Përmendimin tim njeti s'ka nga vetja, bon më sove njerëzit, s'fare se duke bon, lerito, dhe, kur ti ke ardhë brënda, doja të digjoja pak Eglën, Egla. Kur Graciano ka ardhë brënda, Gazi ka thënë, mos i ka thënë Gazi, mos e nga thënë, se përshë shoku im. Ka mundur vërtet, mos e nga thënë, se përshë shoku im. Dua të digjoj Eglën, regjia, ju lutëm, më mbani vetëm Eglën. Falemderit shumë, unë falenderoj Graciano Ledion për fjalët e madhërishmja, e vogla, e bukra, e gjata, e gjëra, e kështu, e dymetroshja, e vlerësoj shumë, faleminderit. Po, pa, edhe ti nuk e le pa gjë. Tani, Graciano mori përsipër në 2-3 raste të me një lloj cinizmi shumë të zbërthyeshëm dhe lezueshëm të më mësonte edukatën, Ledion. Pa tjetër. Po, po është mësu sa ishtë në temë. Pa tjetër, kur unë jam për situatën që... Le të flasi, Graciano, të lutem. Oke, pa tjetër me kënaqësi. Nuk e përballoj do të... Jo, jo, të lutem, po ta thuash mendimin të ndërin fund, se nuk e digjua me Iglja. Atër, mori përsipër të më me një cinizëm absurd dhe shumë të lezueshëm që tentonte të provokonte, të më mësonte edukatën, duke më provokuar në 2 ose 3 raste, duke më vënë në gojë intente, do më thënë nën tekste, të cilat nuk
i kisha, duke futur hundën, si pyk i kam thënë unë në debatin jashtë, nuk mendoj se është një fjalë keqe, duke u futur si pyk në marrëdhënie tim e mia miqësore me Riken, me Romeon apo ku diun me këtë tjetër. Duke u futur kështu, më ti nxar. Çdo muhabet ka ndryrë, ka ndryrë. Dhe të betohet, çdo muhabet. Të bendimin e dhe për sa i përket, ti çeke fantastike. Dhe për sa i përket, Graciano thotë nuk jemi shok. Për sa i përket që Graciano thotë nuk jemi shok, në momentin që Gazi ka ngacmuar Graciano, u Gazi ka thënë stop. Dhe këtë ma kujton Gazi. Dhe këtë plan komandon njërës, kështë komplimentoj Gracianon për lojën e ti shumë të zbuluar, ta shumë shumë të zbuluar. Ti e kuptoj. Okej, doja të tambyllja dhe tylia të diskutonit me njëri tjetrin. Po, qa të diskutojmë, u diskutuajo. Jo, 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 ju këshu si që keni njësur, ne mund të vazhdojmë të debat deri në orën 5 të mëngjesit, sepse pas kërka shumë për të folur, po doja vetëm një batut nga Lisi, si ekspert i fushës, me qënë se ka përmëndur her pasere gjatë qëndrimin në shpi. Lisi! Hëngëshin kokat e tyre. Më mbëllë një vide me shtëpin. Mundem. Ky Big Brother është realisht jashtë zakonshëm, nuk e di çfarë është bërë në sezonet e tjera, por shumë mirë që bëhet kështu. Duket se gjakrat janë ndezur, nuk kam jo po se, tani janë të gjithë aty, të gjithë për të fituar dhe po ngrenë kokë edhe ata që mendonim, o ju mendonit, se nuk kishim kokë, kështu që shumë për të parë edhe në vazhdim këtu në Big Brother, unë doja shumë të falenderoja Digital, i cili ju mundëson juve që të shikoni në dy kanalet të gjitha ngjarjet që ndodhin brenda asaj shtëpie dhe do doja t'ju rikujtoja të përfitonit nga uljet që Digital ka bërë gjatë këti muaji për abonimet 12 mujore. Mos harroni të vizitoni dyqanet fizike të Digital, ose të klikoni digital.al për të përfituar nga këto ulje fantastike dhe natyrisht për të na ndjekur aty 24/24 në dy kanalet. Publiku ka vendosur që banori që duhet të lërë me njëherë shtëpinë e Big Brother, duke humbur shansin për të fituar çmimin e madh 100.000 euro dhe ëndrën e madhe për të shpallur fitues i edicionit të tretë të Big Brother VIP, është Gabriele. Gabriele, më vjen keq. Është koha tani për një tjetër episod të telenovelës tonë më të ndjekur dhe më të famshme, e cila po ndodh live në shtëpi, që ka për protagonist Ilnisën, Meritonin dhe Riken. Jeni gati! Në këtë episod të ri, për plasje të reja, momente qiltërsie, ka pak nga të gjitha. Jam i bindur që me si po presim, ta shohim, e shohim bashkë. Ajo, për thotin që ka kërcyrë me rezullin toksor, e a i ke të dashur, e ke shu që qa i ke? Qa i ke më shpyrë? Po ti si e ke lejuar të më ofendoj mu ajo ashtu? Që i kërcyrë me gjithë rezullin toksor dhe ti s'ke reaguar, është ofendim? Dhe i flasë për ty dhe i thëmë dush me ndryshë në donë. Sot mori një super gjyre që unë prapë dhe mora me të qeshur. Një di shumë gjëra jashtë asaj, edhe kur nuk ja përmenë se shdu ta ullë. Unë i di shumë gjëra asaj jashtë. Se me fillu me folu për atë jashtë, i ven kryqin të jeshtë. Ma shma skandaloza. Po se e më kishe se qatë të thoshtë, kjo që fjellia me bukur nga ato që thasa. A i shdi, a i shbënë. Ma marrë është e fityrën për paregjithë shqiptarisë mua. Po nuk më intereson fare më ajo. Unë ato edhe që si i ka këto në i lavja, kam thonë për hatër datë. Është bosh, si njëri, është bosh. Me fjallë thot gjë tjetër, po me vepra të rëgon gjë tjetër.
tregoj veten zemër që është e pasigurt. Po jo ti shkosh ti në mëngjes ose tu i fut barkun. Në mëngjes po zgjeloza apo i kap disa parime që dat ska shef mi afy. Po nuk mund të shohësh ti shtrihesh si po shohësh me trup. Sepse nëse ti ke mashkullin tatë afër dhe e josh domethënë ke një siguri në vetë që sta mirësore për të tjerë. As nuk të plas hiç. Shkon përputhe gjithë ditën me ky kamas burr, kamas dashur. Është e pasigurt shpirt, ajo ka një pasiguri vetë dhe është bosh. Vetëm bisedë nuk folë atje, përveç sa pa është plajq, plush, plajq, plush. Ok, a i pe shkapen prajnë? Sepse të kondicionojë mërë, të më vazhdo zë mërë. Ka këmë shumë të rëndësion. Në mërë ka kërcyë, gjysë ma rëndësion e të lëtë. Ka kërcyër, jo i ka kërcyër, ka kërcyër. Dhe me gjysë më në rëndësionit. Kaq, kyç! Njërë që t'jashtë, e njofin mirë. Ti mund t'a drejtër si dush, pa me mund nuk e shansë. Mos ki shansë drejtër, si. Shansë e më njërë ti mua për e kushë. Rinis. Më beso që jam një njëri shumë i drejtë, ashtë më ti për raport ma dhe djali, se jam e prekur në një farë forma. Shilomët që kanë gojë. Ishin shumë gjërat poshtra. Nuk është një vajzë e mirë. Nuk më intereson mua rritja në shpi, më s'ka martë për rritja në shpi, këtu. Është fundi, halka fundi të një zinxhiri. Çfarë bën meriton në shkret? Mu vjen keq. Një gjendje normale, Rikën e kam shoqe. Po, po mam ke motër, Rikën e ke shoqe. Unë Rikën e kam shoqe ndërsa me nisën ku vazhdua dhe u afru më shumë. Jam të mos të pa lëndësione. Si të ndjej dhimbjen me ty? Ta kisha menduar përpara këtë gjë. Para se ty je në zemrën e madhe të Rikës. Barra tani do t'i mbetet meritonit në supe. Unë mendoj që kam fol qartazi me të dhe e kam trajtuar vërtet si një burë të rritur. Do të mpjegi pak po të bënd mirë. Po? Që ka natyrë tjenzare dhe diabolike, ajo ndjehet. Ua, po ti ke një ka, po. Me ka. A, nga që burë që po. Po. Mua s'm ka ardha si herë balt për balt me thot gjërat. Madje ku debaton me mua i drillet buza. Kënga, bë. O, s'ka? O, s'm e për me. S'ka, ka i bëjn mirë, fyrë. Gjithë së si. Qepa dhe goda se me pësë papagall. Po të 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 qërë? Për që i lyftë në fjurët e Siberi, që për që i lyftë? Po kusht e lyftë? Kusht e lyftë? Rikja. O, zotë. Vërdo. Po flasim për kulturë. Ky çfarë të shqetëson? Më thuaj, çfarë të shqetëson? Asgjë. Po hecë pra tani. Po dia ju të vëmë negativitet në zjarr. Çfarë halli kemi gru? Çfarë halli ke? Ke ne problem? Do të kapesh. Po masa s'm flasim bash. Pastaj pllakën si të doja ju. Unë se e ke prish, e ke prish. Sa na ran për pjesë, familjen ne nuk e zgjedhim dot, ashtu si banorët në këtë shtëpi. Gledion, mund të qelë, Gledion të lutem. Mund të flasë të lutem, se ka fonë kjeri tani se nuk pushon kur. A i që e qeli mbyllje në klipit na ishte Gazi, me një fjallor ekselent, cilin besoj se do të prekim dhe më poshtë, për një batutimen, në fakt, mendoj mëse të drubur në këtë moment që ne, vërtet, familja nuk e zjedhim do të banor të shtëpis, nuk e zjedhim do. Unë do doja të digjoja meritonin të parin, meriton. Në fakt është shumë e qarë që unë e Rikën e kom shumë shoqe dhe me Ilnisën e kemi një afirmitet edhe ko pas kohë e kom vazhdu me ndo kohën me të dyja, po ashtu edhe për qef, po ashtu edhe të pjesa ku ju një shumë kesh kër i kom pa... Ka një dërshim të vogël që Ilnisa të futet në krevat, kurse unë ja. Qëtëso, papa një. Kjo është jërzakonisht e ullët. Qëtëso, Rike, se të folke. Nëse se ke ashtë dashur është kur për qëfar një gjelon. Rike, jërzakonisht e ullët. Ti duhet të punosh pak me vetën, me fjallurë. Ti duhet të punosh ti me vetën. Me qënë se puna mërë në këtur të tjetër. Po ikmi se je bësi i rish, nuk i shkulesh ma. Je bësi i rish. Je bësi i rish, nuk i shkulesh ma. Për diri sa nuk e ketë dashur dhe burë për qa për gjelonze. Gjelozë pëse i vej një masë, a i shumë më vuan, a i shumë më vuan, po, po, je falco sa dhëmbët që ke në gojë. Po ti shtike dhëmbët në gojë. I kam originale dhëmbët. Jam bio, jam gjithë bio. Po ka që mund të flasim bashkë. A e ndjen presionin, meriton? Mos ofendoni. A e ndjen presionin? Unë nuk ndjej asë një loj presionin, unë të dhe shumë mirë që të dhja. A të njësit me gjelozin nga unë? Unë nuk të flasë kur për të. Po, është gjelozin. Po, ti u për e gjelozin, pëse i për e një matë. Po, të regonë. Ti më vuan, ti më vuan. Po, po, ty të vuan se ti edhe të shumë e mënqër.
që të të vuajnë. Ti e ka që mënqur, ti e ka që mënqur, sa duket nga klipi, nga terma që përdor, dhe nga mënyra e foljes, e një vajtë të e të palitë. Unë ka mardur për duhet, moj vajtë. Unë ka mardur për duhet. Unë ka mardur për duhet. Nëse flet kjo vajtë, që në të publike, dhe në Big Brother, në Big Brother, në Big Brother, jo, literalisht në Big Brother, nëse është kjo, kjo formë komunikimi, unë nuk flasë dhe është përgjithmonë. Gjërat, hajde, mi duaj përbalë. Nëse është kjo lojë komunikimi, nga kjo kulturë, e cila, ma shumë, e ma. Po i fusi presion ati djali dhe është turë. Dijoni e është turë. Ti në kjo Romeo nuk të ndërryra kur kishe debatin. Êshtë turë, pa i po mundet të flasi. Êshtë turë. Êshtë turë. Nuk të ndërryra. Nuk të ndërryra. Ne bashkë kemi folur, sa kemi folur, unë ty nuk të ndërryra. Por unë kam... Êshtë turë, pa i po mundet të flasi. Por unë për dhëmë për bura dhe për madra, nuk kam ardhur të flas në Big Brother. Por atë flas ai. A mund të dëgjojmë pak Arbrin? Shumë çaj ke. Po Arbër të dëgjoj. A mund të diçka? Kjo unë nuk më duket domethënë në presion meritoni, më duket një situatë shumë komode në një Bile, bravo. Bravo qoftë meriton. Je si Kazanova, tu se qa bëjnë ato ashtë puna atyre, qa duhet që ti e regullë. Edhe një pytje ka mund. Kazan që. Gazi ma kalion Kazanova. Edhe një pytje ka mund. Por në të ljudna. E kam për Riken. A, më falj. Rike, qa di nga jashtë për Ilnisën? Se unë përvejtë vetëm i video që e ka unë Gërqeni ti. A, vërtet, jo. Okej. Që që të të brënda, di gjëra e njofë, do me thënë nga të tjerët, nga një palet të retë, po zdoja them kur. O, e dashur, po, di gjërë, Rike, nuk mund të jetësi me ou, sa gjëra di unë për ty, po si thënë do... Nëse unë të isha e keqë, do i përdorja, nëse isha e keqë. Po nëse ti tuaj që nuk i përdor, sepse është i përfshin një palet të retë, mirë është mos të njësë shfarë atë rrugë. Se, shiko, jam i bindur që ju jeni të gjithë celebritete, jeni të gjithë njërës publik. Pikërish, ne dim shumë gjëra për njëri tjetër, nëse kemi përdorur kur këtu. Exakt, po nuk e pse e njësë fare atë rrugë, kupton? Okej, kupton. Nëse po u hapa jo të nxere, pastaj qoqë do gjejmë brënda. Po jo më pse ta dina i gjë unë, po jam kurios. Po më më kur të dali Rikja nga shpia, ta ko... Po në thaj e gjëve, unë du dina i gjë, do me thënë, qa ka në më dhaj gjë? Inisa, e sho që je shumë e preku nga e fyër, e fyër. Jam e fyër për mënyrën se si këtu. Ledion, ose flasun, ose fletë Rikja. Jo, ose flasun, ose fletë Rikja. Po Rikja mund të flasi deri të maska, mund të shkoj deri të dëmbët, mund të shkoj deri të krevati, sepse jorganin e ka... më të vogël se qka këmbët dhe gojën e ka jo me 36, por e ka nuk e di se me sa dhëmë, sepse të pak të nuk ty gjërat i them për balë, jo si ty që ikë në për koridore dhe nuk e guzimin, me një fërë mua për balë nuk e guzimin kur, vetëm ti në prajmë, përveç se ato që ti mund mos fol, hajde mi thuaj për balë, po se ke guzimin, nuk e ke guzimin, ke frik, këtu nuk ka marrë në redon atë gjë i burë. Po, asë të gjej burë, nuk ka mardur asë të... Vetëm tjeshër si i rriqë, ami si i rriqë. Si i rriqë, rriqë. E njësa, a mund të... Një moment, një moment. Qapa e fundi që e lejë në pjatë, po vdeshë të hajë e tonë. Shumë e dashur e ime sa për keni. Si e qapa e fundi, ajo qapa fundi. Qapa fundi të ti. Rike, më sofënda. Të loj komunikimi... Rike, unë nuk e ti. Ledion të loj komunikimi, unë nuk e kam pasur gjatë gjithë ciklit të të gjithë të reviteve të mija, jo më për një fjallë që ta shunë, që ka përtyrën me ruzullin, suet një thes me fjallë dhe një majmë me rena në Big Brother dhe ju e lejoni. Ti s'di të kërkosh falje, pasaj do me kësy plakën, po se këse do të plakën me mua ti. Ti kur t'kesh guzime, mi thënë gjërat për bat flasin. Po ti si e ke qajka, si e ke emrin. Si e ke emrin. Si e ke emrin ti. Që po të rrën. Si e ke emrin. Ti s'te njëri pa ofendu ti. S'ke t'kemi arritur të ty, o do t'i shoti me mullin të erës në Big Brother. Nuk kemi arritur të ty. Do t'i shoti e, o, mos e nga tro. Gaz. Lejë se po të depatë. Po, hajde më tani, kjo më të bëjë ofendime, po ama nuk pranon kjo. Mos ofendo, Rike. Ti gje guzimin i e me fjolla të gërë.
realisht të tepër ta bukurimi lule do një fustani që unë nuk e vesh dhe më duken lule të një këngë që unë nuk e këndoj dhe më duken lule të një valleje që unë nuk e heq Ledion. Okej, Inisa, mund të të pyes diçka? Më vjen vërtet keq. Inisa, ti ke thënë gjithashtu në bisedën me Rozën në festën mbas primit të martës, pa? Që Rikja ka thënë diçka që lidhej me vajzën tënde, po nuk e nuk ke dashur ta ndash me Rozën atë. Po, e kam kërkuar. E kam kërkuar. Shife. O Rikja, të lutem, Rikja, një moment ta dëgjoj. Po nuk mundet viktimën. Një moment ta dëgjoj. Viktimën unë nuk e kam bërë gjithë jetën time, sepse ti nuk e njeh fare jetën time. Dhe ti nuk e njeh fare jetën time. Dhe nuk ke shansin. Nuk ke atëre, një moment, një moment. Nuk mund të flas. Një moment të dëgjojmë pak Inisën. Rikja, një moment. Inisës i vjen vetëm në prime. Le të flasim vjen goja. Le të flasim Rikja dhe le të vendosim publiku për formën e komunikimit, për pretendimin, për pretendimin. Inisa, a do ndikoj, kjo gjë në raportin që ti do kesh me Meritonin në ditët që vijnë? Jo, absolutisht, por unë në këtë gjendje, domethënë, si tani unë nuk jam përfshirë kur në të gjithë ciklin e viteve të mia që të arrim nivelin e bisedës dhe ta ulim në toka kaq të lartë me këtë komunikim. Kjo është dune të tjerët jemi këtu, po shkama e hecma e ndeshme. I ke mos me në ndeshme, nivele nërë. Uli pupla, uli pupla, uli pupla, uli pupla, uli nuk quaj të gjithë, fatë mirësi zotit, dhe një të gjithë djemë quaj në gazi. Meriton, të shoj që ke një pyetje për të dyja. Si të duan të heqin, Shive dhe basyur, shive. Një pyetje për të... Ata që do të votojnë dhe do të vënë në boj fjalë që unë nuk po i vë tani. Okej. Meriton, kisha një pyetje për të dyja? S'po të gjojsh, veç pak, veç pak. A kishe... Veç pak. Më dukë si kur thek kisha një pyetje për të dyja. Kisha një pyetje direkt. Po. E para, kisha pyetje për momentin sa më respektoni momentin që flasë për të dyjat dhe ndërprejni fjallën. Unë nuk mund e të rinjë kur ajo vajzë atje, për të dyja pyetja. Është për të dyja pyetja. Ajo vajzë atje, ishë më respektu. Jo, nuk mund e të se nuk ka kusur kush të ndrejtojt në atë formë, si kjo vajzë atë një farë. Edhe ti mos më ofendo. A i po të agrekon me mirësieve, prap ti skeptik dhe mirësieves me të dyja. Pyetja është për të dyja. Sa më respektoni, nëse më respektoni të paktën, për kohën që e kalojna bashkë me mlonë me folë dhe mu përgjith pyetjen e Ledionit. Si situatë, unë përnina realisht shumë ciklet, dhe qysh në ditën e pa Romeo ka qenë prezent 4-5 herë, ma dëshma Romeo nëse ka mundësi, po ju mundu me i pajtu edhe mi afru edhe mu sharu. Ju marte Ilnisa më ka thonë regullën për ty nuk flasë, kena me lonë okej. Ju marte Rikja ka thonë meritonu në hatriot edhe unë nuk flasë, ka shumë sana se ja kisha thonë i këmdo në falim deri. Edhe më ndu me i qëtësu gjakrat, edhe këmë kërku një darkë, me albo për qefi, më ullë edhe me folë. Unë nuk e di arsujem pëse po vazhdojnë me pas ka shumë presion edhe ka shumë debate njëna me tjetërën. Kër mundemi më ullë, me folë edhe me tregu, qëka i pengon? Rikës, qëka i pengon e Nisës, dhe unë i kom të nda me gjamet, Rikën e kom shumë shoqe dhe nuk e ndryshoj këtë muhabet, dërsa me Nisën kom një raport shumë të mirë, cilin për vazhdoj, edhe po kaloj shumë mirë. Nuk e di pse... Meriton, nëse të duhe... Meriton, meriton, nëse do të duhe... Nëse do të duhe të zgjidhje mes të dyjave... Nëse do të duhe të zgjidhje mes të dyjave, këto zgjidhje? Është një pyetje shumë e vështirë, e cila nuk isha mujtë me dhe një përgjigje mujtë me zgjidhje këto. Ilnisën e kom një pjesë tjetër, që ka lëshë shumë mirë, Rikën e kom shumë shoqe. Kështu funksionoj njëtë dhe nuk do kisha dashtë që me ndodhë diçka tjetër. Dhe duhet Ilnisa me ma respektu shoqen dhe shoqa me ma respektu Ilnisën. Kaq. Okej. Një tjetër gjë për të cilën dy vajza duhet të mendojnë në ditët që vinë. Ndërko, do doja, Rike nuk kam ako, do doja shumë që të ndalesha në një tjetër debat që ka ndodhur në shtëpi gjatë këtyre ditve që ka për protagoniste Ilnisën dhe Gazin që e pam edhe të konfrontoheshin gjatë bisedës që sa po kryem. E shojmë bashkë klipin dhe më pas e komentojmë. Fa
të marrim bëdhe shkjurë. Lidhje s'keti me humor. Buaj ndo një laf, buaj ndo një laf. Tis më bon fare mu, asë të them lafa si gjo. Je personi më që zërës e se existon për mu. Edhe fjallë e kështu, përste kërë e kësem, se i bënë e ato lepirit ato, po nuk dhe e kësema. Do me kap në e pësirë të vogë. Kështu është gropë komplet dhe burë. Ashtë zëllë pëse të remenë. Pa, Iko Gazi, futi në një këngë me gropë ato bërë. Igre, Igre, ti e gropë, Igre e marume. Si e zgjuar kështu s'ka bagaj fare, biset kërë bëjt do thënë, e vere që vetëm i ka si profesor e kështu gjera. Se kush jam mu shmenin e zgjuar inteligente, dy fjallë inteligente si kam gju, ti bëj bashkë. Ky burë, i cili ka moshën etimeti, dhe unë për të po e respektoj, më shi ka mua me fustan dhe pa mendim, kështu që ofendimet e gazet dje kaluan çfarë do lloj limiti. Aq sa bështyma nga një gjyrë neutrale ju bë e bardhë si shkuma e rrojes në të cilën rruan mjekrën çdo ditë. Më thuaj çfarë je ti nëse unë jam e mbaruar në këtë shtëpi? Ty të ka ngrënë macja gjuhën ke 3 ditë. Disim duhet jo. Në me lënd se mi zhjohen. Duket shumë shumë e shtirur, shumë një i falë së gjithë që së bëqen. Për mua së kotele vogël nuk është, është një këshu, embrion. Nuk mundet që të toleroj një burë të më vërsulet në atë mënyrë, pa pasur unë as edhe një kockë në dorë. Edhe po ta kisha kockë në dorë, pa dyshim që nuk do t'ja hidhja gazit, sepse nuk ka dhëm për ta përtypër. Këne i qëtë si feministe, këne i qëtë si një i prekshin, këne i s'le gjëba shalë, gjëba bo. Të shkinder arsyt pëse kam kaluar më shumë kohë me bardhin, sepse disha jo kur e merë me vete i thot gjëra që në muar të përqenjë. Po për tjerë, për tjerë, shumë pëse e lu qiftin. Se ajo i do të gjithë, ti kënë pëzarët e vetë. Dhe e bëj kogja të vështirë jetë. Ti ku jeti me mua, po jo? Ti e kino, o shoku, me mua. Ti s'ke shtu kërë i zorën, të më të primojnë të të. Nga të nxerja dhe gjela e ti komplet pa krip, komplet pa krip, fillon edhe e hedh në një mënyrë të shpejtë dhe të ngatruar gjithë mblefjen e ti në këtë pjatën që do të ma servire mua dhe të më thot haja. Por pjatën gazi do të haj vetë në fund. Që jam inteligjente që po bëjë të momente është të lejë ty të lasësh. Kryetare e kuvend poplorit dhe? Unë flasë si duhu dhe kur duhu dhe sa duhu. Që përkove një gjë inteligente për e mërë. Pa gjemë ato ti, dhe për në bo fërfër. Fërfër të bo fustanin. E fustanin jo. Po pëse që shkot më një, si as që bërë e batuta, se një qesh me vete. Qesh me batuta dhe kua. E sa mizë e bugur. Mundet gazi të nxirë nga goja një malë me mbeturina. Në orare të ndryshme, këto duhet të derdhe. Po kush i derdhe të plera i derdhe, Julia? Kush i derdhe? Në ka kuptu më rapë shkëm. Gjeda më me që jenë buzë. Ta ke shu, me vete. Po, deri për të shkuar në buzë, ti dhe zësa rrugë është për parë? Po, po, ti i ditë gjitha ti. Ti e Shakespeare ti, ti i ditë gjitha. Ti i ditë gjitha, mo. Ti e një gjeni e vogël. Ti e një që zdi nga lidhë gomarë. Po, ma të regosh nga lidhë. Inteligente, pa thënë si gjo inteligente. Vetëm kjo mund dalje. Ajo është loj që unë në jetën time kam pas mund të rrinë dhe në rrethin tim një loj e shumë. Edhe klientë që vinë dhe punë? Edhe klientë. Po përse shandallë, dëmtohet boja? Ajo prish ajen, jo boja. Si gjeni shpërbët, bëhet karbon. Një burë që këndon nuk mund tjetë një burë ka që keqë. Dhe një burë që lua në kitarë nuk mund tjetë një burë ka që mblefosur. Dhe një burë i cili qesh bënë dhe ndo një batut nuk mund tjetë një burë ka që mjerë në mënyrën se si i vinë erë të gjithë fjalët më kesën beturinat të kazanë. Kaqë. U do doje që të të vijë ndjeni për situatën, jo se kam nevoj për ty, po për të të vëmë ndjeni të asaj qka po ndosë. Qa mi thonë gozë, se s'po të kuptoj? Unë pres në ndonjë rast të më tregosh ti se qa po ndosë përveç se të vishë dhe të më pullë dhe shumë faqë, apo më balë në darë. Po, kam kajo në ty, se ki nga kjetë atua një mi këto. Ti të jesh prezent dhe mos të reagosh edhe të rishë se kur ne jemi dy të pa njohur që nuk ndajmë gjërem njëri me tjetërën edhe kjo më duket. Hapse ti nuk e kupton, apo këta në flasim vetëm kur nuk jetë ti. Në këtë klip ka dy momente, një moment i një konfrontimi të ashpër mes i nisës dhe gazit, që më pas të dy kanë darë mendime në dhomën e rrëfimit, dhe natyrisht një moment që i nisa ndihet disi e prekur për faktin që Meritoni nuk ka reaguar fare me qënëse biseda ishte Meritoni, edhe në sytë të banorëve të tjerë. Meritoni ka të regu edhe vazhdojnë mi të regu se cili këto që jena vetëm shpe dhe
problemet dhe se cilët që kanë diku me njani tjetrin në nuk dërhyjë, mu i me dhoni mendim dhe mu i me përshirë. Shiko, Ledion. Dërsa, unë e pashtër e shtekry. Dërsa të pjesa, asë unë s'kum kërku asë njerë i njësa me ndërhyjë nëse unë ku pasë problem me Jurin, sepse kanë i mardhoni në shumë të mirë, dhe asë një moment vetëm nuk i thëmë pse rrinë me Jurin ose pse diçka tjilë. Dhe nuk do të doja asë njoni... Jo, ne pasin me Julin e kemi bërë njëherë. Unë të kam thënë, mos ma prek Julin, ti ke thënë mos ma prek Rikën. Po, e vërtej, ka sa kumë prek Julin të vazhdu. Dhe pas taj, kumë vazhdu edhe, uroj që se cilimi pos debatet njoni... E ti meritore, ti po, ki parasysh një gjë që kur ti je afer dikujt aty brënda, pavarësisht se mund të duket irracional pretendimi ati personi për... të qënë afer ti, edhe ashtë irracional nuk është, sepse juve të dy, ti me Ilnisën, shpenzoni një kohë shumë të gjatë me njëri tjetëri. Po mendimet dhe mënyra si debatojnë, këtu ju ka ndodhë rastisht Ilnisës edhe Gazin, nëse jo mi përfshin një debat, mu i me dhonë një mendim cilë të finit. E kuptoj, po, ki parasysh një gjë, pra po themi rastin kur është... Ilnisës ose Julit ose Gazin, e di e di, jam takon, po them që pretendimi Ilnisës nuk është aq palidhje në momentin kur, po themi jemi me Julin dhe Gazin, në momentin kur jemi me Romeon dhe Heidin, ndërhyn për njëri tjetrin, sepse është krejt normale për shkak të afiniteti që kanë krijuar. Pra, mos të të duket aq absurd kërkesa e Ilnisës që ti... Kjo devijohet, vlo, se kjo tani ndikon direkt në njëri tjetrin që një mendoj që s'kishtë me qene bukë. Unë meritonin e kam shumë shok edhe unë mendoj se Ilnisa po ja bën shumë të vështiri e tesën këtu brënda meritonin. Po që lidhje ka kjo, për qëfar po ja bën? Jo, jo, për qëfar po ja bën? Kjo gjë fundit ishte e keqe. Kjo gjë fundit ishte gjë keqe. Ta frysh meritoni kundra gazit, të gjë keqe. Ta frysh meritoni kundra gazit, të gjë keqe. Unë atë djallë e kam shumë shumë si fryrje, dhe ajo është fryrje kundra gazit, kundra rikës, kundra gjithë. Ajo është fryrje sa. Sërëzit, jeshti sa shumë respekt në duatë të gjallë. Më vjen keqe të gjallë. Dhe duke mi që të gjallë. Smunda vësatë të kundra këtirë. Dhe gati i flotizuar që ati do t'i dali shumë më shumë shpejt se ty mardhënja që keme Gracianon. Unë apitem se si ti vazhdo dhe dërhyr në përreda, kur ne citate, dhe pat kemi të gjithë citate, dhe shëqyr, dhe shëqyr, që ati përra unë ati? Unë vazhdo ka mardhënja tima. Unë ka mardhënja tima. Po ti qëfar je, moro me, në që se është ti qëfar je? Ti je luani gjumjës, ku shjeti? Apo je Tarzani? Je luani, apo Tarzani? Kus jetë ti, Romeo, Vesaj? Kus jetë ti? Do qeshës ti po të zjetë në gazi, ajë? Ty, kur të të përmën emrin në ty? Ato qeshës. Ato të betë qeshë, po të zjetë në gazi. Mos janë zi jetër, ati djali, se është king djali. Zbukuroja jetë e për qeshë. Mos janë zi jetër. Mos me qeshë mua ati, ura. Mos me qeshë mua ati, u pa në cedër, mos me qeshë mua ati. Romeo, ja fute kosë në këto moment, dhe këta temë seriosisht. Ja fute komplet kosë. Ja fute komplet kosë. O t'jam pa karakter, që s'të vrasin as të fute. Jo, ja fute komplet kosë, Romeo. Atere, Romeo, që ta kuptosh, reagimi ytë për të mbrojtur në këtë rast meritonin, është ajo që Ilnisa pretendon nga meritoni. Pra, ti thuaj që unë dhe meritoni jemi shok. Po? Po. Ilnisa dhe meritoni kanë thënë gjatë gjithë kësaj kohë që janë gjithashtu shok. Po? Po? Dhe ajo që sa po bërë ti me meritonin, që i thua Ilnisës që je duke i rënë në qafat i djali, atë Ilnisa pretendon që meritoni si shoku i saj ta bëj me gazin me qënëse. Ilnisa mendon që gazi po i bia saj në qafat. Pra, nuk mund të eci me dy standarte, vetëm se meritonin e kemi shokë dhe e mbrojnë, Ilnisa nuk e kemi shokë dhe i bia. Si të një tutje, si do një tutje, si do një tutje, po ti e formoj, po ti e formoj, shik shumë, ti paske, ti paske pushu atje, gjoja më bërëdarje mu. Lago. Lago, po. Okej, do doja të pizhoja pak opinionistët, argur. Po, tani, tani, mardhënja e, mardhënja e Ilnisës me... Kush ka lëmë 18 vjetë burës? Gjilutën banorë, mardhënja e Ilnisës me meritonin nuk është një mardhënje vetëm shoqërorë. Dhe më thonë me që kam parë unë, është që i mardhënje më tepër se sa... E kuptoj, unë të them atë që kanë thënë ata për një një tjetër. Jo, unë them për atë që kanë bërë ato.
më saktë se sa për ato që kanë thënë ato. Dhe dhe për mua është krejt normale që Inisa kërkon ndoshta edhe një opinion nga Meritoni më të sinqert, se çfarë mendimi ka ai si njëri, si njëri afër, se këta nuk janë vetëm për të buthë, kupton? Janë edhe për të marrë një menim. Dhe për të diskutuar diçka së bashku, ku ka të bëjë me një lojtar të tretë, një lojtar të katërt. Është problem që po kërkosh bre. Na fal. Pastaj goca. Unë nisë se ndonë ka një orë që po i komandon. Me mendimin jone me tjetrin non stop. Edhe unë mendona, lani më me fola, lani më nai me fola. A keni rena, as keni rena. Kishit lui bërë bërë. Fole ti për tortura, do me thënë. Po bëj kesen. Unë me nisën. Shoqja gazi. Unë me nisën ndonë edhe momentet mira, edhe momente nervozizmi, edhe mendimin jone me tjetrin. Ndërsa për punën që ushtry pyetja që po mendojnë që ndikon te unë, nuk ndikon as pak, edhe nëse mundohet me ndiku Ilnisa dhe kushdo tjetër. Dhe unë nuk ndikon kërkosh të unë, se ndikon as mrena, as ja. Do të regove shumë i poshtër me këtë qëtë. Shumë i poshtër u regove. Shumë i poshtër u regove. E kënë të ndërtuar karakterin tim dhe nuk e ndryshoj karakterin tim dhe qëndrimet e mi as njerë. Dërsa të pjesa që e mbroj Ilnisen, Ilnisa e din personalisë që e ku mbroj dhe din se cilin që se ku mshu për as njerë, as me pos kesh, as mës me pos njerë dhe do qëndroj mbropa. Dërsa kjo që bëthu ti Arber, i bjen edhe me kon kesh ajdi i bina tjetrit, edhe me kon mira ajdi i bina tjetrit. Unë nuk e ndryshoj as njerë to. Dërsa unë, personalisht, jemi një brenda një shpizë dhe nuk kërkoj. As me ndiku të unë e kërkosh, as me ndiku. Po flasë për marrë shemblë raportin të me Julin, Ilnisa, rrinë me Julin, kalon kohë me Julin. A i kërkoj në njërë ti mos të rrinë me Julin? Po ti për që pëndon një njërë ka të ndalijojnë? Dhe une nuk ndikona. Dërsa ajo që e theti mundet me konë një variante drejtë, sepse une i qëndroj ofër kur ka nevoj dhe din Ilnisa qëndroj ofër kur ki nevoj, gjithmonë dhe do vazhdoj. Më falë, një shtetjen... Dërsa këto pozicionimet nuk më përqenë, se që jemi një qiko debate mes njën i tjetrit, me argumente dhe fakte. Dakor, po më bështetjen se kërkova unë, jo, e kërkoj Ilnisa. E kërkoj Ilnisa më bështetjen, jo. Anë ku vizëm një t e kërkoj Ilnisa më bështetjen. Dhe shumë i bën që e kërkon, po. Unë nuk e kuptoj, nëse ju jeni kaq të ftohtë kur dikush nga çifti juaj grindet me tjetrin, do me thënë që jeni shumë të qartë për lojën që po bëni. Se është e pa mundur mos të emocionohesh kur partnerin tënd dikush e vë përpara. Në këtë rast është Meritoni i qartë. Dhe Meritoni dhe Ilnisa, nëse të dy duan ta ndajnë. Jo, sepse Ilnisa pretendon nga Meritoni që ai për këtë kujdes për të, ndërkohë që Meritoni thotë që ne kemi hyrë vetëm mos ndikoj për këtë debat. Po ja konsideroj të gjitha debatet dhe po i konsideroj marrëdhënien nisur nga ky debat. Më dëgjoj deri në fund gazit, lutem. Jo, jo, po Meriton, po dëgjoj deri në fund që ta kuptosh, edhe më duhet gjithmonë ta theksoj këtë. Në një raport sipas mendimit tim, ju mendoni si do doni, aty brënda jeni lojtarë, keni marrë përsi për ju koston që të keni dhe një marrëdhënie që shkon më tej në intimitet, në afrimitet, në energji, vërni që ajmë rridoni. Edhe kjo është një kosto që duhet ta përballoni vetë dhe nuk e shoh se duket kaq e çuditshme që të gjendeni në tilla pozita gjatë gjithë kohës. Por të konsideroni që duhet kuptohet kaq kollaj, që ju jeni kaq të ftohtë, dhe i ndani kaq lehtësisht territoret, kjo mua ma vret pak veshin, gjithsesi është e drejta juaj. Mua shokun, partnerin edhe për më tepër dikë që dua, sidomos kjo një raport intim, më vlon gjaku nëse dikush ma akuzon. Dhe një gjë, të paktën me çapashun të kjo debat, duke qënë krejtisht kundra faktit që Ilnisa në çdo debat zgjedh të mos kërcej valet që veti nis, dhe atë çfarë i thon nuk e pranon te vetja vet. Absolutisht i më duket sikur gazi ishte tejet agresiv dhe jo me ndonjë arsye të madhe ndaj Ilnisës. Kështu që për kaq minimalisht e konsideroj të qëndrueshme që meritoni përveç mbretit me shoqje dhe me të dashur, ta luaj edhe deri në fund, siç kur ja pretendon Rikja, ashtu dhe kur ja pretendon Ilnisa. Është përgjithësia jote.
Shiko, mendoj. Ka qenë një rast tjetër që meritoni, s'ka qenë Ilnisa aty dhe e ka mbrojtur shumë fort ndaj me. O Gazi, a nuk më pëlqen fare mënyra se si një zotëri si puna jote i drejtohet një gruaje sado kundra tjetër. Dhe jo vetëm në një rast. Jo vetëm në një rast. Jo vetëm në një rast. Që kjo gruaja thot për një vajzë tjetër fjalën e fundit, pse nuk e kap ti? Vazhdo. Sepse duke qenë burr zotëri nuk e pranoj. O Gazi, mos ke që në gjumë të prami fundit për sashun. Ore, ore, si? Po pëse se të regoni, se të regoni momente kërë në të mbroj, në Ilnisën. Ore, më falj, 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 dhe të, dhe ashtë të përullët nga Kumari dhe Samari dhe nga Vargu i Rrenave në një malë cilin po e kryon dhe do t'i ngjitet vetë. Do doja të digjoja pak dy marrëdhënie të tjera të cilat janë marrëdhënie miqësore ose marrëdhënie ku diun të padefinuara, të paktën tani për tani aty brenda, nëse pretendohet të njëjta gjë apo jo. Juli, ti je mes dy miqve që zihen. Ti ke raporte shumë të mira, Juli, edhe me Gazin, ke raporte shumë të mira, Juli, edhe me Ilnisën. Që do të thotë, kur dy miqte tu të ngushtë, Ilnisa dhe Gazi kanë një debat, si ndjehesh ti? Juli, me ty po flisja. Edhe një herë, Juli. Për kë e kam vëllai? Për ty, për ty. Më ngrini pak audion, ju lutem, për ty. Ah, okay. Je mes dy miqve që ke aty brenda, me sa kemi kuptuar ne nga jashtë, Ilnisa dhe Gazi janë dy miqtë tu të mirë aty brenda, aq sa kemi parë. Tash ti, Ledion, a di si është muhabeti këtu ku erdhëm gjithë tek e tek. Këtu pastaj vendosëm që ose të bëhemi miq ose të mos bëhemi miq. Po. Ajo që unë shoh është që po e vënë këtë vajzën në tabelë qiti atje dhe gjithë bap, sikur kjo është e programuar dhe s'ndjen asnjë gjë. Jo, jo, një sekond. Atë një gjë, atë kam. Ajo funi një sekond se kam një. Ai djalit ka mbrojt gjithmonë. Po një sekond, më një sekond. Po një sekond Morike. Një sekond, të lutem, një sekond. Tani. Po një sekond Morike, sa ta çojë, hajde Juli, ku të shkoj? Hajde Juli, hajde. Qa ke ti me Ilnisën, vazhdojni, bëni qa doni, më vla. Ti e zgjidh, me tëndën kjo e zgjidh. Kjo s'ka nevoj të mbrojt, as nga unë, as nga i, as nga i, as nga i. Mbrojt vetë. Tani, unë nuk mendoj që... I sekund, o gaz. E kishte kërku mbrojtje, mos duj s'ka me do. E kishte kërku mbrojtje. Dhe ajo që kishte dojnë me mu, së shëtë të të. O gaz, jo për ta kërku mbrojtje, dhe i bënd të mirin, edhe i bënd profetin, edhe është përgazin e të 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 tek marrëdhënia ime me ty apo me atë tjetrin, me atë tjetrin. Tani këtë po themi. Ti the që e ka vënë siklet. Ai thot vetë që s'kam siklet. Se ka vënë siklet për gazin, meriton ka vënë siklet për gazin. Jo për gazin, jo për të dyshën të marr për gazin. Për gazin, ai ka ishte në gazin. Fyti për gazin. Ah, fasedia. Tani, për sa i përket punës time me gazin, i kam thënë, më ka thënë gazi. Mos ndërhyj gazin, ke thënë? Po. Ça thash? Në regu, s'dërhyrë. Nuk të ndërhyrë, pse? Ska nevoj kjo me ndërhyrën. Ska nevoj as ti me ndërhyrën. Këta mu se bëj këtë komend. Këta mu se bëj. A ka nevoj, a s'ka nevoj, mu se bëj komendi. Po përse mu se bëj, s'ka nevoj me ndërhyrën. Kur takuja ju del vetëm Gani dhe Gomari dhe kush i ibën Samari. Për qëfar du flasun me ty? Për qëfar du flasun me ty? O gaz, as për ty. Për qëfar du flasun me ty? Mora një pyetje, edhe njërë, mora një pyetje cili është pozicioni. Unë pozicioni jam shumë komo, se cili zgjidh problemet e veta. Momentin që su s'ka nevoj kjo, ajo s'ka nevoj që jam unë i do. Ti, jo, ti i do, por ti shikojem nga mjëra të si flet. Ti shikojem të qëfar shpirt, me qëfar prall është gjirë nga goja. Bashme, o gaz, nuk ka lidhja ka nevoj me... O po flasë për ty dhe atë djali. O zotri, gjithë ka filloj nga gazi i cili thot që unë, na qënë kam një vajz pa mendim, që unë nuk di nga lidhet gomari, që unë jam një inteligencë artificiale, që unë kam ardhur këtu për të... Së në latë me full farë, më burë. Full me të disë. Pari i pra tani, nëse do të kesh një komunikim, edhe njërë, pëse, e kam rojtu në e sytatë te?
Asier, kam mbrojtur edhe un syta. Po s'fundemi na apo një. Nëse ti më ke hapur mua me. Jo, jo. Sot me këtë zonjë që quhet Erike. Ora ka provokuar sa pun ka. Po çfarë do të kemi tjetër ta përgjigjë kë? Po kjo është vetë jeta jote. Ora tash po. Tash ti po. Hajde më ju. Unë jam bën mbrojtë edhe vetë, jam. Nuk jam bën mbrojtë. Ora jam nuk jam bën mbrojtë. Mora i pyetje ç'a pozicioni man. Ky sot fesadit hajde. Okej, do doja t'ju kujtoja të gjithëve që debatet nuk kanë nevojë të zgjasin vetëm gjatë primit, se duket sikur mbarojnë programin edhe më pas duket sikur s'ka asnjë gjë nga këto. Shiko, lini shumë gjëra pezu kur jemi në lidhje me njëri tjetrin. Dhe pastaj, nuk e di çfarë ndodh, duket sikur i harroni ai fshini poshtë tapetit dhe duket sikur ngjalleni vetëm kur lidhemi bash të martave dhe të premteve. Që të jeni koherent, mirë është që ca gjëra që i filloni, i çoni deri në fund. Dhe natyrisht kjo është vllazërisht un për juve për të mirën tuaj. Më mbyllni lidhjet me shtëpinë, kthehem tek ju pas pak. Ndërkohë jemi gati për të mirëpritur në studio, na ka pritur gjatë, kështu që shohim nëse do të ketë fatin për të rikthyer në atë shtëpi apo jo. Zonja dhe zotrinj, ju duhet të kitë shumë të fortë, mirëprisni Gabriele. Qëndro aty. A e ke marrë atë? Po. Okej. Shohim nëse do të kesh fatin për të rikthyer në atë shtëpi apo jo. Hape Lori kafen. A Gabri, nxire. Vetëm vajtje. Vetëm vajtje. Eja pra. Di gjithashtu Fatjon që ti i ke kërkuar vllajt të madh që të kujtoj kur të bëhet data 4 shkurt. Sot është data 4 shkurt. Sot është dita. Do t'i them vetëm mamit që e dua shumë. E dhe që më pa mua për zdo gjë. Babi më shikon a lartë. E dhe të më tjetë e fortë. Sot është dhja që ke humbur babin, apo jo? Po. Më bush në muaj sot. Jam i bindur që babi ju të shikon nga larg edhe... Dhe shpesh në ëndër, Ledion. O? Më përqafo. O, po kjo është gjëja më e bukur, o Fatjon. Unë e di të pjesë, po. Kjo është gjëja më e bukur. Shpesh e unë, bre, tu, Ledion, e unë që jam... Në një shpi jam në Big Brother, jam në një loj. Shpesh e unë, dhe vetëm editoj vetëm, sepse... Më dham, sepse mamaja, të më thënë, unë jam buri shpis tani edhe e di që e vuan, e di që kur të gjithë po gëzohesh në që unë do futesha brënda, sigurisht që ja po gëzohesh, për e dine që unë do i mungoja. E shikoja në sy. E di. Po edhe, ki parasysh që mami të shikon më shumë tani se sa të shikon të përpara se të futeshe në shpi. Jo, jo, jam shumë i sigur për këtë, nuk është se e kam këtu, për e di që... Po bëhet më rakë për ty. I mungojon pranje se bëhet me rak. E di që e kam lënë duart sigurta, e di shumë mirë që është shumë mirë. Por që prapë e di se ajo është tip që përkëdhelet shumë në sensin e mirë të fjalës, në të sensit edhe një fjala ime dhe kur e gacmoja, e di që i mungon kjo gjë. Fatjon, bëu i fort? Jam i fort, Ledion, po ideja është që ishte një gjë që ishte pa pritur edhe. Është fillimet e mia dhe ideja është që mua mungon dhe pjesa kur veja të babi ati që veja dhe në njën pshehur asë gjësë kur kisha punë fjerë. Vetëm për të folë me atë për ndarëca, gjëra tona, e kupton edhe. Do apo s'do ikën, e kupton njërëz jemi. E di. Por është gjë shumë e bukur kjo që thuaj që më delë në ëndër. Unë e di që ai është aty, unë e di që gjithmonë ai s'është vetë personalisht, nuk është fizikisht e ne, po unë e di që ai është aty. Thjesht ideja është që... Të fazë dhe njërë, të gjithë më të shumë dhe kam të... Unë i përbaloj gjitha, po.
Unë do vazhdoj jetën ti me të gjitha, po e kam e rakun vetëm të mami. Dhe kjo s'me bënd edhe këtu që në njerë më thonë dhe të tjerët, unë jam shumë tip, kam shumë adrenalin, kam maksimum dhe këtu brënda pa dash që futem atë guac, më vjetë në dyshë. Po, po, e di qarë do donë të mami ytë që të kuptoj e ti që të mos futesh e fare të ajo guacka. Futem pa dash, Ledion. E di, po ju keni folur para se të hyje në shtëpi. Ne kemi folur me njëri tjetrin para se të hyje në shtëpi. Po, po. Dhe ti e di që mami jo do që ti të vazhdosh... Sigurisht. I sigurt, i fort, me balin lart, sepse kjo është jeta. Sigurisht. Dhe bukura është që edhe kur humbasim dikë, një pjesë mirë e ati njeriu jeton brenda nesh përgjithmonë. Unë kam gjithmonë me vete, Ledion, gjithmonë, gjithmonë. Unë e di shumë mirë që e kam me vete, nuk e diskutoj këtë gjë. Thjesht më vret faktin që, si të thash, unë tani jam bërë dhe baba, jam bërë dhe burë, e kupton? E drejt. Edhe kam shumë përgjithësi të tjera, dhe në njërë mendoj që çdua unë këtu, e kupton? Në sesin që unë duhet isha në krati e jashtë dhe më vjen natyrshëm kjo gjë, e kupton? Po e di që si kam nëna asgjë mangut dhe s'kam për t'ia lënë kur këtë gjë. Por vetë natyrshëm se jemi njerëz. Jemi njerëz dhe di që ajo ndonjëherë është shik njerëz i dobët në sensin me zëmër të dobët, preket shpesh. Si gjithë mamat. Gjëre, si gjithë mamat, sigurisht, nuk diskutohet edhe harohesh, Ledion, e kupton, do apo s'do futesh padashe në guacke edhe pse s'do, në njerë, ndodh, jo se ndodh shpesh, po më ndodh, e kupton, e ka me rakun gjithmonë aty, qa po bën, nuk e diskutoj fare që është shumë mirë, nuk e diskutoj fare këtë, por që duat i theme të mkaj, të bëhet e fort, sepse çdo gjë kalon në jetë, të gjithë kemi, të gjitha kalon në jetë, ne e dim të gjithë që babi është aty lartë në shikon, edhe ishë forca jonë. Romeo, ti ke thënë një nga këto ditë në shtëpi që të duket në një herë si kur nuk ke me këflet aty brënda. Po. Ndihesh në një herë i vetëmuar, s'ke me këtë ndarë zemrën. Doja të shikonin bashkë këtë klip. Broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Si di kjo e gjitha më lujë si zëndë. Prezë në moment i kërë zërë. Tu s'ka me këflasë. Se kur vjem shumë njeri nga jashtë për ti, aty kujtoj që ka ca njerëz jashtë që të shofin edhe. Që atë ndjesin e njëzve jashtë donit në marjes mamit, babit. Ne kemi qenë shumë të lidhur me mamin, babin, gjyshin, gjyshin. Po gjithmonë, gjithmonë kemi qenë bashkë. Gjyqi është shumë intelektual, të shkruar një libra, të është nërzotri vurë, nuk dërë pakullare në shpjerë. Kur fillova unë në Portokalli, në Albazë, pasaj, shkojnë në Barçaleta dhe mi të rëkonë. Që është, ha, se është e fortë, në përdo. Pra, e së që të fare fortë, po që është e galë, së që është e mëjë. Lajëm shumë, suksese, latë, më latë. Gjyqja po ashtu urzojnë. Ta lgatoj kur si dojë si që bënë e kuleqët në nëna. Se s'plazu të të? Në gjyste. Merë mali për erë në shpjes, po do. Merë mali, mblidhemi gjithmonë a shpjena nësë. Bësh me daje dhe në po. Dhe kur vinë këte për shumë, ata nuk erdhëm për vitër i tani, edhe nuk dhe shumë, dy ditë në ju. Se ka në halën e shpisë, për edhe gjyqit në marrë i shpirë. Se për të dhe marrë i shpisë, se di. A dy lajgje vetë ma ta ka ngellu. Për ta në Tirana nuk pranaj, shumë do t'i marrë t'i hapë.
Zdua dile vetëm atë. Nuk pranoj. Mendon se ka ardhur njëri Romeo? Jo, ata kanë frikë se mos i vjedhin shpinë, se di. Zbuloje duke shkuar te arena e supersportit. Në ka ardhur njëri apo jo? Shko me vrapa ty. Romeo si kanë ardhur gjyshrit, gjyshi Bajram edhe gjyshja lumturie, ose nëna lume si ti thrasin ata. Gjyshi Bajram, si e more? Faleminderit, faleminderit. Si e zgjidhët të punën e shtëpisë? Kemi zgjidhur, kemi zgjidhur. E kemi zgjidhur, e po mirë, jemi të qetë. Faleminderit. Nëna lume, si e ke parë Romeon? Shumë mirë, shumë mirë. Mirë, fare, mirë. Si të është dukur ty? Po mirë, për mua mirë. Mirë është? Edhe për të gjithë ata që e njohin mirë. Aha. Thuaj qik në thuaj qik, i vetë vetja, thuaj, i vetë vetja. Si që bëndë gjithë. Dhe shkullqerë, dhe gjitha anët. Në falenderit shumë, shumë falenderit, Ledion, për... Shumë falenderit. Falenderit shumë. Falenderit. Me erdhëm të takuar me Big Brother. Të kemi dhënë fjallën që do vinim edhe që se do futeshe në Big Brother, edhe erdhëm. E ti. Edhe jemi shumë të kënaqur, shumë shumë të kënaqur nga ti, nga puna që bërë aty, edhe të ndjekim për thuaj se shdo ditë. O Gjyshi Bajram, a ka në një gjë që nuk ju pëlqenë mo? Këto ditët e fundit, ka në një gjë që s'ju pëlqenë nga Romeo? Jo, jo, jo. As një gjë? As një janë shumë shumë mirë, dhe patuta, me këngë, me valle, me të gjitha të mirat këpëton, edhe e shikojmë përpojnë se zdo ditë, ditë e natë. Jo vetëm ne, po, edhe shumë të kjojnë. Atere, vëlla i mbath, vëlla, a... Nëna Lume, aja ke siel, si fillim, aja ke siel kulaqin në Romeus, apo jo? Po, po. Oke. Gjeni siel. E kishim merak. A doli i mirë, u qëllua, doli i mirë. Po kulaq, po normal. Po dhe palafike dhe kulaq, dhe këto e kënë marrë, apo? Po, po, po. Atere, më thonë, amo Romeus, si është i mirë? I kujtojët dhe gjelia. Nuk ka si figurasi. Se e ke përmëndur e në atërë. Ake mira, ake mira.
Ulaçi gjyshes është. Faleminderit. Faleminderit shumë që na krijuat mundësinë e erdhën të takojmë Romeon. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë juve që erdhët. Vllai i madh më thotë që nëse keni dëshirë, mund të takoni një banor tjetër të shtëpisë, nëse keni qef gjithmonë. Mund të takoni kushën. Po vetëm njërin. Do më dëgjosh. Kë do doni? Ti edhe Elisi, më keni kënaqur, të gjithë të njërit, vazhdoni të dy kështu si qeni se na bëni për të qeshur. Pra do të tras Lisin, po, ta takoni dhe ju. Thua edhe Elisi të vi, po. Okej, okay, atëherë, shkojmë në shtëpi Lisi. Me vrap të kushoja. Do të takosh? Do të takosh? Do të takosh? Po ma, unë kam aty brënda, ti do të takosh ti? Po. Po, të lutë e thua edhe Hejti, se ka qef takoj dhe Hejti në gjyshi. Edhe Hejtit? Po, mirë pra. Hejti, edhe ti të lutëm. Gjyshi. Gjyshi Bajram nuk po nuk ka fare, po edhe Hejti. Shumë mirë, faleminderit. Jo, qef, qef. Mos merë fjallë, më i qetë. Jeni shumë shumë. Edhe me shokë dhe me vajzë, mos i ofendo. Jo, faleminderit. Ti dua shumë. Faleminderit. Faleminderit. Duam vajzat. Ti do një vajzë. Jo, se Hejti Gjyshi Bajram, Hejti është me flokët që të arta. Si që ke qefti? Për neve është vajzë mirë. Me batuta duhem në shakar të ojë, se ne duhem të qeshim me ju, edhe ju të arvitojme, për dhe ne të arvitojme. Jo, ke bërë një lojsh të shokjerë. Në rohë, shpiti, në rohë. Jeni sërë shumë të gëzuarë. Në rohë, shumë të lukë. Shumë të lukë. Shumë të lukë. Në rohë, shpiti. Dorini në Tiranë, së do më ndorë, pra. Vazhdo kështu si qirë. Neve, se kemi problem. Vemi e vim kur duam. Ore, Lisi. Urdro. Qa thua është u trashë gofsh, no? Jënë të rezitu. Që e u gjyshit. Po që e u gjyshit. E në dojnë miratimin e gjyshit. Në cdo rast, po i ka pëllqyër ti. Jo, në cdo dojnë rast. Ka pëllqyër si vajzës. Si të dojnë... Të ka pëllqyër gjyshi Bajrama? Si, po, në fajti kise kam shumë dzanë, Romeo. Si të dojnë, kemi ne i tafë, ne të tre. Ne të tre, u lisi Romeo gjithmonë. Jo, Romeo, më pëllqyë ka gjyshi Bajram. Them po e mirës, më thonë, vazhdo. Po, me gjyshin kësillojmë gjithmonë. Dhe kur e marrë të spia, knaqëm, se kështu ma petë është bëjmë. A, mos e vërë gjyshin në siklet, këdo, a, mos e vërë gjyshin në siklet. Jo, nuk e vërë gjyshin në siklet, po kështu ma petë është bëjmë. Mot një, mos u zime njeri, dy, gjë një vajzë mirë. Këtë janë të kësillojmë gjyshin. Atere. Fanderit qëndroni aty se do vinë t'ju marin, pjesa tjetër e shtëpis duhet kthehet brënda, Hejti, Lisi, Romeo. Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Nga shpia i ke shumë mirë, ke të falë. Të putin gjithë familja. Romeo, të lutëm futu brënda. Ke shumë i ke të falë, e mirë, stop të tërë. Vazhdo, vazhdo kështu si qëtë. Të duam shumë, vazhdo. Të kam s'pia. Do shumë. Pak sukses. Me qëtësi. Të duam shumë, gjithë. Të duam shumë. Vazhdo se e njësi. Vazhdo se e njësi, d'akor? Oke, Romeo, duhet të këthesh. Falemderit. Ju dua shumë, falemderit shumë. Falemderit shumë, falemderit shumë. Falemderit shumë, ju përqafojnë. Falemderit. Ju dua shumë. Seo, Romeo. Shumë, ju dua shumë. Ju dua shumë. Sukses. E kam zarfin, i cili ka vetëm një emër. Banori që lë sonte shtëpinë e Big Brother. Duke hequr dorë nga çmimi 100.000 euro,
lëson të shtëpinë e Big Brother. Olsi. Olsi Biliku lë shtëpinë e Big Brother në këtë televotim të shkurtër brenda natës. Olsi më vjen keq. Ha, dhe vjen zonë, a dhe është së bjerë. Se ka shumë të tikët momenti kështë. Shkoti, Olsi me. Olsi, Olsi. Timi këtë reguar publikut se si edhe nga gropa më e thellë, ti mund t'ja dalësh. Po. E shohim bashkë në klipin tënd. Unë jam Arta Kabashi, kam lindë me 22 Mars, 1992. Jam pjesë e një familje të madhe. Kem pas kujtime ndoshta shumë të vështira, për shkak se 99-ën veç patën fillu protestat. Protestuesit kanë ikë prej rrugëve, prej ushtrisë serbe dhe janë shef në shtëpia tona. Kujtimi më i trisht nga lufta u kon kur një protestues ka hi në shpite nalë për mu më shef, edhe u kon këti i rehun me atë shkopin e policis. E vlaja me ka pas komën e thyme, edhe u kon i shtrim në krevat me komë të thyme dhe kur kanë hi u shtria, u kon i të merë. Hello darkness, my old friend. I've come to talk. Ka pas në momente, për shambo ku se kemi diçka, se kemi diçka kemi me hungë për dorë. Jënë bu sulmet në Kosovë dhe jënë detyru unë dhe Ana me ikë në komë, me hecë, me urë të tëra. Si këtë familje shqiptare të ututë që mos dikush pëndohet për familjes, mos përmojnë në i qikë tre, po edhe nujnë ose e vrojnë krejtë. Kur kemi marrë vesh që kanë kalu kufinin edhe kanë mrinë malzi cigurta, kemi bërë dasëm. Ne jemi këthy në Kosovë, e kemi gjithë këtë shpinë e kalme, kujtimet e kalme. Ndodhi që 2011-ën, babi pat një sëmundje të zemrës. U pështet pak për muri, ja mërë këtë forcën e vetëbesimin kjo sëmundje. Edhe ishim të menu që ka me bu, që shmi mbledh paret për me bu këtë operacion. Edhe kanë vendos motra e kishës në pej, me siguru operimin në Vienë. Kemi shku në Vienë, e ka kry operimin, e më kënë shumë e brengosme, normal se deja apo qohet ajo që ka mundet me ndodhë, fisha që ka me bu në këtë vend vetën, nëse në diçka i ndodhë. Kësë mundje e mërë edhe vetëbesimin njerit ma të fort që e kom njoft. Jemi detyru se cili mu mundu me mjë bukra. Edhe he ka dorë prej andres teme.
se nuk ish koha e duhun me njek muziken. E një dit prej ditve, e mora babin edhe i thash që nuk po kam vullnet me jetu. Se. Jam shumë e palumtur. Edhe nuk menoj që ka diçka më të vështirë për një prind se sa mi thonë fëmija që s'është të pas vullnet me jetu. Më kishë lidhë truni negativ. Në asë një moment nuk më isha me thonë mu që jam e lumtur. Babi me ato lutjet e veta, se është shumë spiritual, ka thonë mos harro kur që e ki Zotin me veti edhe gjithmonë më bështeto aty se ki me konë mirë. Edhe thesha, faleminderit o Zot për sytë, faleminderit o Zot për flakt, faleminderit o Zot për diçka që ish e dhonë me prej Zotit. Se nuk merr ke gjumi ndryshe, përveç me folë me Zotin adin, edhe me pas të menë, hejzat një mamë, hejzat një mamë, hejzat një mamë. Unë du me thonë që përse cilin prej neve ka shpresë. Unë tashje me lumëtur qdo ditë, ndiju një falëndërus, dijeni që gjithë shka kalan edhe eksperiencat e fështira ndodhin për juve në mënyrë që mu transformu në një qenjën matë bukur të mëndshme. Ana, po si. Ana është pika jeme e dopt. Ana është shoqja jeme. Është mami, papi. Është udhëtare e jemja me mu në këtë botë. Merë mali për ta. Kur vjen puna të Ana, thonë, jashtë ti flakën krejtë. Gjithë shkafit për ta. Më su shkri, se dush më ka du që je fort që tash, okej? Se kena me pas për gjafimin tonë, kur të fitojsh. Më su shkri për mu. Wow. Ma pështirë se sa më nëja, po. Shkri për mund, please, për lutëna, se ti ki mu konfituse. Edhe ti, a i buesh me t'japë sytë e mi me po vetën, që you look amazing, në ketë kuptimet e mundshme të fjallës amazing. Ti e si bukra dheut, ti që i tunë muret kër folë, nuk e ki idin, fjallë të tua sa pesh qojnë. Nuk i ki idejnë, ti, me opinionet e tua, të sakta, me gjukimet e tua, që i ki fiks që është duhet me konë, që i di në fundë, që i di në fundë, mos li vretë. Që i di në fundë, se unë e di që ti munësh, e di që ki që atë guximin që të kur qartësht, që nuk durohësh, po kur të bënë, e bënë kur duhet. Edhe bëje gjdo dit atë storin që shëthem rena, që e kallë për mu, kallë për mu. Kallë e keqë të një flakë në shpizë. Mas pari për veti, mas ne për mu, mas ne për mamin, për babin, dije pse ki orë qëto, dije pse ki kalu krejtë qëto rrugë, pse ki pas krejtë të sfida dhe që kjo është vesh një loj.
veç një loj që ti mundesh me kalu, edhe tjetra nuk ki nevoj për lider. Ti je lidere e vetës. Ti je lidere e krejtë sa shpisë, ti mundesh me shku shumë, na ti mundesh me fitu, motra em. Ti ki potencial me fitu, edhe ki me fitu. Edhe mos më del për shpisë pa fitu. Nuk ki nevoj për bishta. Kujtoj fjallë që ti ku më konë pasë me një mrena. Nuk ki nevoj për lidera, ti je lidere. Besoj vetë vetës, se unë e di që ti mundesh. Unë e di që ti mundesh. Edhe që ato opinionet që i ki thuj dhe në fond edhe mos e lekër kënë me full për mjë zonin tënë, okej? Okay? I love you, mami më ka thonë me ta përqaf makin. Babi ka thonë me vazhdu se je shumë e mirë. Noah and Artie say hi. Edhe janë të të këqysh zonat. Kështu që I love you. Edhe unë kom luftu jashtë për ty, ti lufta mrena për vete, mas pari, tani për këtë njëve. Mos li vetë? I love you so much. Kom shpirt, kom gjithë shka, edhe unë kom jashtë i flakët dhe tërma shumë. Edhe të ishte një flakën shpisë, okej? Okay? Be strong. Edhe Romeo, edhe Nisi, ma keni për asysh artën. As kohit mund si mu këthyja. Jo, jo, Arta, se ky Big Brother këtë edicion është... është ky Big Brother këtë edicion. Unë e di se sa të rëndësishme e kishe ti të përqafoje motrën tënde, por jam i bindur që më të rëndësishme akoma e kishe që të ndjeje afër dhe të dëgjoje se çfarë ajo donte të të thoshte ty, kjo është e rëndësishme. Po, ma shumë kështu. Të dash me dhona put ma balë në vesi. A e di. Ai. Okej, më pri pak aty. Ne jemi gati tani për të mirëpritur në studio një eliminim i cili na erdhi të gjithëve pak a shumë si shok. Ai është një nga aktorët dhe një nga artistët më popullor të viteve të fundit. Mirë po, rrugtimi i tij në Big Brother zgjati shumë pak në një televotim të shkurtër brenda këtij episodi. Olsi Bylyku la shtëpinë. Mirëpresim me një Duart Rokitë në studio. Duhet ta hapë se s'bën, se nuk i dihet asnjëherë. Se kam futur këto recipetat. Vajtje. Vetëm vajtje. Vetëm vajtje. Atëherë, do të doje të ftoja të gjithëve në oborë. Sepse kemi një surprizë për ju sonte. Ja të kapet ajo perdja që zbulon se çfarë ju pret. Këtë mbrëmje do të festoni me Bonum Agroturizëm. Faleminderit. Agroturizmi që sjell produktet nga ferma drejt në tryez, produkte të freskëta që mund të shijoni tek Bonum Agroturizëm në kodrat piktoreske në Rushek në Kashar, si edhe në rrugën Sami Frashëri. Sidomos për
si, si. Ato kuleqët, mund t'i marron. Kuleqët pa tjetër, po këtë kuleqët aty. Janë pa aqë të mirë se ato të gjyshes. Po mire, dua dhe nga ato. Ma e një buqetit, mos në epi fare kësa. Të lutem. Edhe ato, edhe ato. Pa më ratë mund t'i marrësh. Të lutem. Dhe gjithashtu, do doja t'ju thoja dhe një lajmë të fundit të keqë. Ami, ej, Meri, ami si janë? Fantastike. Fantastike, ha? E di, e di, e di. Aty ke bonum, se do mos kur ke edhe një tuf me kalamaj si puna ime, është vëndi perfekt për të shkuar, se i lëkë. Predin e me të. Lajmi i fundit që kam është ky. Me qënë se të martë nuk i dihet a do dali një apo dy, duhet ju them gjithashtu që nuk i dihet nëse do hynë një, apo dy, apo tre, apo katër. Egla, radha për në banjo, Egla, imaginoje! Ju duam shumë, ju përshëndesim nga studio për qafime. Më duhet dhe lidhen me shpinë. Ndërko, pas diku ke 11 orësh, këtu në Top Channel transmitohet live Fan Club me Engin Asufin. Ne do të shihemi të martën në orën 21, mos harroni përmbledhjet ditore, mos harroni dy kanalet në digital që transmitohet 24 orën 24, atë që ndodhë bënda shtëpis. Dhe mos harroni të merrni jetën letë, sepse Big Brother është i gjatë. Faleminderit Orit, Arbri që ishin në studio, faleminderit ish banorëve. Olci t'i cili është i futur aty në telefon se po i shkruaj në bobo, po si o, po qush o, po tek. Faleminderit shumë që na i keni bërë këtë përvojë magjike. Shihemi të martën, natë me mirë, paçi fat.